Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio emisionit Opinion, në një emision fokusuar tek zhvillimet më të fundit të kësaj jave, po veçanërisht të fundjavës kaluar, kur reshjet e shumta të shiut dhe shkarkimet në hidrocentralet e Drinit e kaskadës Drinit kanë provokuar ose në një farë mënyrë kanë sjell përmbytjen e shumë zonave të Shkodrës në Shkodrës, madje brenda një pjesë të qytetit që ndodhet aktualisht ende sot në pushtetin e ujit dhe pa mundësi kalimi për mbrëmësitë qytetit me automjetet e zakonshme. Ndërkohë, duket se harta e përmbytjeve është trirë përtej asaj që konsiderohet zona problematike e veriut të Shqipërisë, ka pasur përmbytje sporadike ose të izoluara edhe në jug të vendit, në Berat, në Maliq, në Fier dhe në Gjirokastër dhe në zona tjera, pa përmendur këtu Fushkrujën dhe Durrësin, të cilat hynë në atë që konsiderohet harta e emergjencave dhe gjendjes së jashtëzakonshme së bashku me zonën e Lezhës dhe të Laçit, që po ashtu ka pasur probleme. Por për diskutuar mbi këtë temë, për diskutuar se ç'po ndodh aktualisht sot me përmbytjet në Shqipëri, sidomos në veriun e vendit, sa kanë qenë këto problem pra një fatkeqësi natyrore që shkaktuar nga moti i paparashikueshëm dhe sa mund të kenë qenë një gabim njerëzor. Cila është emergjenca, si ka reaguar ajo që mund të quhet emergjenca e qeverisë së vendit dhe në fundit cili është qëndrimi i opozitës. Për diskutuar mbi këtë çështje, unë kam ftuar sot 6 persona, duke nisur nga zoti Sokol Oldashi, ministri i Punëve Publike dhe Transporteve. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Oldashi. Zoti Edi Paloka, deputeti i Partisë Demokratike i qarkut të Lezhës. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Paloka. Si dhe Angel Zeqaj, drejtori i Korporatës Energjetike Shqiptare. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Zeqaj. Përballë tyre është zoti Andi Sarasani, deputeti i Partisë Socialiste, ish drejtori i Korporatës Energjetike Shqiptare. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma dhe faleminderit. Zoti Preç Zogaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Zogaj, deputet për një kohë shumë të gjatë i qarkut Lezhës, që gjithmonë ka qenë në këto ujëra, dhe Artan Lame, ish zëvendësministri i Punëve Publike, i cili po ashtu ka menaxhuar atë që mund të konsiderojë emergjenca në raportin me ndërtimet e palishme dhe procesin e legalizimit. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, zoti Lame. Përpara se të nis, do doja një lidhje të menjëhershme me qytetin e Shkodrës, ku është duke na ndjekur korrespondenti i televizionit Klan Simon Shkreli. Mirëmbrëma Simon. Mirëmbrëma. Besoj se e thash sakt, në Shkodër ende nuk arrin të hysh me automjetet zakonshme apo jo? Nga mjeta po. Nga mjeta po flas, po gjithmonë. Si është situata aktualisht në qytet sot? Kemi një është lehtësuese në krahasim me disa ditë më parë, pra dita e djeshme dhe dita sotme ishin 2 ditë lehtësuese për qytetin e Shkodrës, po ajo që dha shpresë ditën e sotme ishte ulja nivelit të ujit për rreth 10 deri në 15 cm. Jep një lloj shprese që uji mund të shkojë drejt detit. Pra kemi një situatë që duket më lehtësuese, por nuk i dihet. Simon, kam 2 pyetje për ty dhe besoj këtu doja një opinion më të saktë tuajin. Pjesa më e madhe e popullatës aty mendon që ka qenë një fatkeqësi natyrore apo që ka qenë një keq menaxhim i ujrave? Atëherë, kemi një situatë të themi të çuditshme në qytetin e Shkodrës në këtë aspekt. Banorët nuk akuzojnë askënd për situatën e krijuar, po thonë që nuk mbahet në mend. Ndërkohë që kërkojnë nga shteti çdo lloj ndihme dhe fajsojnë shtetin që nuk i ofron ndihmë. Pra kemi një lloj fajsimi dhe shfajsimi në këtë aspekt sa i përket fajtorit, dhe nuk mund të them se fajtori këtu mund të mbetet jetim, por edhe vetë banorët e qytetit të Shkodrës e njohin liçenin e Shkodrës, e njohin bunën dhe njohin rreziqet që i vijnë nga liçeni i Shkodrës. Prandaj fajsojnë liçenin dhe fajsojnë shtetin, i cili nuk arrin në kohë në këto momente në disa raste që t'ju ofrojnë ndihmën e kërkuar nga ata. Niveli i ndihmës për asaj që quhet emergjenca, si është sipas jush? Lë për dëshiruar, po. Unë që e kam ndjekur dhe ditën e sotme, edhe çdo ditë që e kam ndjekur mënyrën e shpërndarjes së ndihmës, është mjaft i lartë, pavarësisht vështirësive me të cilën përballen forcat e rendit, forcat e ushtrisë, forcat e vullnetarët e ndryshëm, antarët të shtabit të emergjencës, policia bashkiake, edhe vetë ministra dhe drejtues të bashkisë dhe të komunave të ndryshme të cilët merren me shpërndarjen e ndihmave. Mënyra e shpërndarjes së ndihmave është shumë e vështirë dhe është shumë e vështirë që të arrihet, për arsye se duhet të transportohen me kamion, të zbriten në varka dhe që nga varka të merren në duar dhe t'i dërgohen njerëzve, t'u jepen njerëzve në duar. Pra është një proces shumë i vështirë për gjithë punojësit me cilët merren me shpërndarjen e ndihmave. Por mos të harrojmë një gjë, sepse gjithë këta janë që në ditën e 5, sot është dita e 5 që janë non-stop në punë. A janë të përgatitur banorët që kjo mund të jetë një gjendje që mund zgjas dhe më tej në rast se do kemi sërish rifillimin e shirave në fundjavë?
Atëherë banorët e qytetit të Shkodrës nuk mund të them se janë apo nuk janë të përgatitur, por që i kanë marrë masat, duket se i kanë marrë masat, sepse edhe vetë ato apelet për evakuim, ato vetë apelet për kujdes, duket se kanë ndikuar në marrjen e këtyre masave. Problematike në këto momente Blendi mbetet mos funksionimi i disa akseve rrugore në mënyrë më të mirë ose më të shpejtë, për arsye se dalja e qytetit të Shkodrës është e bllokuar, sot është zhbllokuar Baçallëku dhe lagja edhe harku i Bërdicës dhe mund të qarkullohet, ndërkaq dalja e qytetit të Shkodrës në lagjen Xhabiji dhe në lagjen Liria është e përmbytur dhe nuk mund të qarkullohet, po kështu edhe përmes pikës së kalimit kufitar të Muriçanit, pra ka një problem dhe qytetarët duken në një farë lloj janë të kufizuar në lëvizjet e tyre dhe në marrjen e masave për të furnizuar me ushqime ose por se janë të përgatitur në një farë mase i kanë marrë masat, nuk mund të them se janë të përgatitur 100% duke parasysh edhe vetë situatën, sepse ishte një situatë shumë e shpejtë. Simon, çfarë mungon tek ajo që mund të konsiderohet ndihma e qeverisë? Në gjykimin tuaj, cila është mungesa më e madhe? Mungesa më e madhe, atë çka kam vretun dhe gjatë gjithë kohës që më ka rënë në sy është mungesa e informimit. Pra, nëse shkohet në një X lagje për të furnizuar me ushqime, me ujë, me ato asortimente të cilat janë në ndihmë, jo gjithë banorët janë të informuar. Pra, unë i mirë kuptoj sepse kam qenë vetë prezent me ta dhe i kam parë vështirësitë me cilën përballen punojësit të cilët merren direkt me këtë, por ka një mungesë informimi në dhënien e kësaj ndihme. Pra, në dhënien e ndihmës ushqimore, bazës ushqimore, sepse ka njerëz të cilët jetojnë në katet e tretat, katërtat pallateve, por që shpërndahen ndihmat dhe ata marrin vesh pas 2 orësh. Falenderoj atëherë Simon, gjatë zhvillimit të emisionit, nëse keni në informacion mund të kontaktoni direkt dhe të ndërhyeni sërish. Faleminderit. Faleminderit dhe ju. Zoti Eldashi, çfarë po ndodh në Shkodër dhe veriun e Shqipërisë, sepse duket një situatë e paralajmëruar vit pas viti. Domethënë nuk është një fatkeqësi natyrore nga ato që ndodhin një herë dhe që po themi administrata, banorët janë të papërgatitur. Kemi një kronik përmbytjesh të anuncuar vit për vit. Atëherë, situata që Shkodër është vërtet e rëndë, sepse bëhet fjalë për rreth 12.000 persona të evakuuar, që thonë 2.800 familje. Dhe për qindra shtëpi që janë në prezencën e ujit, janë të pabanueshme dhe që gjenden akoma në pushtetin e lumenjve. Mbas shpinës time mund shihni pamjen e artën, po. Ajo që po bëhet është dhënia e ndihmës në të gjithë drejtimet e mundshme këtyre banorëve që janë të evakuuar. Dhënia e ndihmës ushqimore, dhënia e ujit të pishëm, furnizimi badanie me që ti ndajmë, përqendrojmë një herë pse ndodhi, sa mund shmangi dhe pastaj vazhdojmë tek emergjenca. Atëherë nëse kjo është një pyetje tjetër pastaj pse ndodhi. Ndodhi për arsye rreptësisht natyrore, sikurse ka ndodhur edhe më parë. Është një gjë që sado të përpiqemi ta stilizojmë apo ta komplikojmë në studio, banorët e Shkodrës dhe atyre zonave kanë shumë të qartë se sa ne. Është një gjë që ju ka ndodhur më parë, është një gjë që pavarësisht dëmeve që pësojnë nuk i gjen të papërgatitur, sepse është një situatë të cilën e kanë hasur. Dhe po të referohemi statistikave, ky vit ka pasur reshje të jashtëzakonshme për një periudhë të pandërprerë. Jo vetëm Shkodër. Ka pasur përpjekje për të... Kështu ndodhi edhe vjet. Jo, më falni. Ka pasur përpjekje vazhdimisht gjatë kësaj periudhe nga segmentet opozitës për ta paraqitur këtë si një keq menaxhim. Por unë do t'ju përgjigjesha me një pyetje, çdo akuzë të tillë. Atëherë dakord, po e supozojmë për një moment që pas ka qenë keq menaxhim i hyni në kaskadë në Drinit. Por përmbytja nisi nga Buna dhe ç'përgjegjësi ka kaskada e Drinit për përmbytjet në Fier, në Korç, në Sarand, në Lezhë, në Berat, në Laç, në Gramsh, në Mat dhe në Durrës. Dhe në Fushkruj. Sepse ne nuk patëm përmbytje, sigurisht që Shkodra është epiqendra duke qenë në atë geoformacion që është i rrethuar nga ujërat. Por ndërkohë ne patëm përmbytje në gjithë Shqipërinë. Të cilat më të rënda janë Shkodër për shkak se është liçeni, që nga kota normale prej 8 metrash, që është zakonisht, shkoi në 10.8, pra patëm një rritje 2.8 metra të liçenit.
që dha përmbytje dhe në Malziku s'kishte ndodhur kurrë. Pra është një situatë. Patëm shkarkime të mëdha, prurje shumë të mëdha në kaskadën e lumit Drin, të kombinuara së bashku krijuan atë situatë që krijuan. Pra e nisi Buna, e vazhdoi Drini dhe kanë krijuar këtë situatë që ne kemi sot. Po, zoti Ersani, ju keni menaxhuar një kohë gjatë korporatën energjetike në situata edhe të thata dhe me shumë rreshje. Po, jo, për situatë rreshjes duhet jemi të ndershëm me publikun dhe me veten. Nuk kemi pasur në një rreshje të tilla, ka qenë vetëm një periudhë në vitin 2004, ku dhe ne u detyruam të hapim portat, është procedurë standarde e korporatës, njoftuam njerëzit, pati disa përmbytje, pati rreth 15-20 cm ujë në disa nga fshatrat e Lezhës, por sigurisht ishte shumë larg kësaj gjëje. Unë nuk do doja për ato 12.000 familje që ministri Oldashi tha që janë evakuar, unë nuk do doja të jepshim gjëra politike, por personalisht unë nuk e di se çka ka ndodhur dhe mendoj që kushdo e ka shumë vështirë të thotë çka ka ndodhur. Për sa kohë për të analizuar një situatë të tillë dhe këtu fillon dhe politika, se ne kemi zakon që momentin që do largohet uji që aty do harrojmë këtë gjë dhe fillojmë të merrem me punë të përditshme, por askush nuk di të japë një bilanc të saktë se çka ndodhur. Pra, sa rreshje kanë rënë, kur kanë rënë këto rreshje, sa kanë tërhequr lumenjt, kush janë problemet me grupderët e lumenjve, sa janë pastruar ato grupderët, sa nuk janë pastruar, kush janë problemet e digave, ka pasur defekte në drejtim? Unë mendoj që këto janë rezultatet e 20 vjetëve mungesë shteti në Shqipëri. Absolutisht. Ne kemi 20 vite që kemi disa banorë, unë kam pasur mundësinë të punoj me zotin Zeqo. Ne kemi pasur përsërit njëjtat probleme tek shumë banesa të cilat ndodhen plotësisht në kaskadë, të cilat janë kompensuar një herë në kohën që u ndërtua kaskada, i është kërkuar disa herë largohen, nuk janë larguar, ne i kemi paguar në vitin 2004, përsi nuk janë larguar, di që janë bërë nga drejtori më parshëm i korporatës, di që janë paguar dhe nuk janë larguar. Ne kemi probleme me ndërtimet e shtëpive nëpër kolektor, unë mbaj mend kanë pasur problemet pafundme në Shkodër me ndërtimet mbi kolektor, të cilat nuk janë vetëm problemet të Shkodrës, por janë problemet të gjitha rrethave të Shqipërisë, pavarësisht ngjyrave politike. Ne kemi prerje masive të pyjeve, ne kemi prishje masive të gjithë sistemeve tona pyjore. Unë dëgjova me vëmendje dhe mendoj që është një pikë shumë e drejtë ajo që ngriti kryetari i Partisë Socialiste zoti Rama për mbjelljen e pyjeve, por mendoj që në radhë parë duhet bërë një memorandum që të ndalohet prerja e pyjeve dhe duhet të jetë një mas, duhet të bërë një analizë saktë, por të rikthem pyetjes tuaja, unë nuk e di çka ka ndodhur dhe mendoj që askush nuk e di çka ka ndodhur, sepse është shumë e lehtë thua që kanë rënë kaq rreshje shi në këtë qytet, por ne nuk e dim sa kanë rënë në gjitha qytetet, sa nga këto janë nga lumenjt. E vetmja kritikë që unë do bëja dhe është një kritikë e cila ka brenda dhe pozitive dhe negative, unë po lexoja deklaratën me zëvendës kryeministrit zotit Meta dhe drejtorit të korporatës zotit Zeqo në datë 13 tetor në përballë Komisionit Sigurisë. Zoti Zeqo aty deklaron, dhe mund të korrigjojnë nëse jam gabim, që është hyrë në fjerz në 286.28 cm. Kjo është deklarata juaj 13 tetorit. Sa duhet ishte niveli? Në 13 tetor 2010-s, në përballë Komisionit Sigurisë unë kam deklaratën këtu, ndoshta prandaj desha të pyes, ju deklaroni që është hyrë me fjerzën në 286.28 cm dhe mua më duket pak e lartë. Sigurisht kam qenë vetë, po. Për sa i përket pjesës sigurimit të energjisë, ne jemi sot në kuotën 286.28 cm dhe kemi një konsum të vendit prej 12.5 milion kWh dhe eksportojmë 6.5. Por mua është një nivel pak i lartë. Sa duhet ishte në atë datë afërsisht? Kjo është brenda kuotës lejuar, por duhet kuptojmë dhe diçka që është shumë e lehtë ta akuzosh post factum, sepse është e kollajt i thuash drejtorit keshit derdh ujin, por nëse nuk do vini shirat të vendi do kalon në një krizë energjetike. Gjithmonë duhet kemi parasysh një balans në mënyrë që mos i japim ngjyra më politike se duhet. Po. E para duke dashur të bëj një sqarim mbi kaskadën e Drinit, sepse do të ishte nevojshme sepse jo të gjithë e dinë se çfarë është kaskada dhe çfarë roli ka kaskada, domethënë. Në kaskadën në lumin Drinit vendosur 3 diga, ajo e Fjerzës me një kapacitet mbajtjes 2.7 miliard metër kub ujë, ajo e Komanit me një kapacitet mbajtjes 500 milion metër kub ujë dhe e Vaudejës me rreth 600 milion kapacitet. Të gjitha këto janë vepra të klasit parë ose të sigurisë lartë janë ndërtuar. Dhe Fjerza është ndërtuar me siguri 1% për prurje 4.200 m3 në sekondë.
Dhe me siguri 0,01% me prurje për të llogaritur prurjet 9.100 m3/sekond. Vaudejsk me 1% siguri me prurje 6.000 me shkarkime 6.500 m3/sekond dhe me 0,01% sigurim 11.300 m3/sekond. Dhe detyra kryesore që ka keshit korporatat elektrike shqiptare është sigurimi i energjisë për konsumatorin, menaxhimi i kësaj kaskade në mënyrë të tillë që mos sjellë probleme dhe për pjesët poshtë për përmbytjet. Dhe për sa i përket atë që zoti Arasani referohet, do të them që është vërtet ajo shifër që në 13 dhjetor Fjerza ka qenë në kotën 286,28 cm. 86,25. Mos harrojmë që 2 dhe 3 ditë para janë hapur portat e shkarkimit në valën e Dejes, pasi ka pasur prurje anësore të pjesës së Komanit dhe të valës. Është kjo kuotë e lartë 286,28 për datën 13 dhjetor? Atëherë, për datën 13 dhjetor, duke nisur nga kjo datë dhe në këtë kuotë, për të shifni edhe një grafik të cilën unë do t'ja tregoja. Po. Kjo është data. Duhet t'ja tregoni kamerës, po? Kjo është data për të bërë të fjalë. Po. Dhe nga kjo datë, shifni si ka rënë niveli i Fjerës. Për shkak të masave që korporata ka marrë, jo me shkarkim, por me rritje prodhimi. Dhe prodhimi ka shkuar nga kjo datë nga 26 deri 29 milion kilovator, e cila ka shkuar pjesë më e madhe, ka shkuar për eksport, duke rritur të ardhurët e kësaj korporate, të cilat është deri në fund muajit apo jo? Po deri në fund muajit tetor. Pra, në fund muajit tetor. Dhe në fund muajit tetor ne kemi qenë në kuotën 280.5 metra, që besoj se zoti Arasani e di që është një kuotë e cila të lejon të presësh gjithë pjesën e dimrit. Pra, nga ana e korporatës. Pra ju thoni që menaxhimi i kaskadës ka qenë rregull dhe problemi kanë qenë po? Nga ana e korporatës. Janë marrë të gjitha masat në kohë, pasi do të dini që prurjet që kanë qenë në kaskadë në muajin tetor ka qenë 3 herë më të larta se prurjet e muajit tetor të vitit të kaluar. Për shkak, mos harrojmë se nuk ishte vetëm nëntori, po ishte edhe tetori parashikuar me shira. Ka ndodhur rreshje të menjëhershme që kanë sjell, u thashë një herë, kemi hapur portat deri në 2500 kub në sekond. Nuk kemi sjell përmbytje, sepse nuk është kaskada e përmbytjes. Në këtë rast nëse e pat, gjithë fillimin e saj të kësaj përmbytje ka ardhur prej daljes së pjesës së liçenit dhe të bunës. Dhe më vonë pas disa ditësh ne kemi shkarkuar dhe është ajo që gazetari juaj në Shkodrës tha, në momentin që ne kemi ulur këto shkarkime, arku i Bërdicës ose Baçallëku që preket më shumë nga shkarkimet, është i lirë sot. Por Shkodra vazhdon në ujë. Ne sot vazhdojmë të shkarkojmë gjysmën e asaj që shkarkonin para 3-4 ditësh. Pra nga 2900 sot jemi në 1450 m3 në sekond. Por vazhdoni të shkarkoni. Sigurisht vazhdojmë të shkarkojmë, sepse e thash edhe një herë, detyra jonë kryesore është të bëjmë mirë menaxhimin e kësaj kaskade. Çka do të thotë të rrisim sigurinë e kësaj kaskade. Dhe jemi në atë pikë që rregulloria thotë, çfarë prurjesh natyrore ka, duhet të shkarkohet. Po. Zoti Zogaj? Tani unë nuk kam dëshirë të drejtën ta politizojmë shumë, megjithëse është si e pashmangshme kjo. Edhe për faktin se me mira njerëz janë në një gjendje shumë vështirë të evakuar, kanë humbur shumë gjëra dhe unë dëshiroj të shpreh solidaritetin duke ditë se s'po na dëgjojnë me siguri ata që janë në këtë gjendje. Shumica s'kan as drita sipas njoftimeve që kanë bërë sot. Tashi vetë pyetja që shtroni ju tregon se ne jemi të prirur me politizu. Themi të vërtetën, domethënë, është një pyetje që reflekton në mënyrë qasjen që ka klasa politike ndaj fenomenit. Domethënë, është natyrore apo është keq menaxhim. Domethënë, brenda kësaj pastaj diferencohen palët politike. Dhe po të pyeten disa njerëz në qeveri, tërë thonë është vetëm natyrore. Po të pyeten disa njerëz të opozitës, thonë është keq menaxhim. Keq menaxhim. Tani ju më pyesni mua, sepse më keni pyetur. Unë mendoj që është dhe natyrore dhe keq menaxhim. Ku është keq menaxhimi si natyrore? Por përpara se sa të jap unë ndonjë mendim, unë them, jam dakord me Andisin që është shumë e vështirë dhe ai djali tha një gjë, ai korrespondenti që më bëri përshtypje që nuk ka informacion njerëzit, është shumë vështirë të kuptohet, domethënë gjithë kjo situatë. Domethënë sepse ka shumë deklarata zhurmë, ka qasje politike, domethënë ka politizim dhe ndoshta mbasi kaloj emergjenca, se nuk është ky momenti, mendoj unë,
Tani përparësi absolute ka shpëtimi jetëve, evakuimi, ndihma, diskutimi për gjithë se çfarë mund të ishte shmang që fillim është pa. Por, me njerë, sa po duken shenjat e para të përmirësimit, unë do mendoja që një instancë e besueshme, qoftë dhe e pavarur, që mund të lind nga Këshilli i Sigurimit Kombëtar, apo dhe duke kërkuar asistencë ndërkombëtare në ombrellën e OSBE-s, me thënë të jap një raport, të bëj një hetim dhe një ekspertizë se ky është problemi i madh. Ky nuk është problemi i vogël që ne mund ta kalojmë, unë them shiko, tër fajin e ke ti, si qeveria, qeveria thotë jo, tër fajin e ka natyra, sepse e thatë dhe ju, këtu ka tani një kthim periodik, u bën 2 vjet, jo më shumë se 2 vjet. E para, e dyta, ne jetojmë... Disa dhe erdhe, 2004 ka pasur situati më pak, por... Ne jetojmë unë në Lezhë, po unë njoh Shkodrën, dhe edhe vetë qytetarët e Shkodrës, ata që janë intervistuar, e kanë thënë këtë ditë që kjo situatë, sidomos mbas ndërtimit hidrocentraleve, nuk ka ndodhur ndonjëherë. Sepse vetë hidrocentralet nuk janë ngritur me nënkuptimin që edhe mund të përmbytet. Domethënë, hidrocentralet e kanë shpëtuar zonën nga përmbytjet, sepse përmbytjet në Shkodër, përpara se sa sistemohet në rrjetet e drinit, kanë qenë të tilla siç i shikojmë. Mbas kësaj nuk ka ndodhur. Ky është një moment. Momenti i dytë që më bën përshtypje mua, meqense drejtori keshit këtu, është se ky fenomen kthehet mbasi është privatizuar ose shëja. Është rasti kjo. Unë s'mund ta them në bazë është rasti, por mbas privatizimit ose shës, pra mbasi del në veti dhe morën të çeket, kemi 2 goditje të mëdha që nuk kanë ndodhur deri më sot. Vitin e kaluar është nënvizuar më fort kjo përmbytje me origjinë shkarkimet. Si vjet ju po nënvizoni më pak, se dhe ujrat aty përzihen edhe është vështirë me ndasër, vin nga shkarkimja, vin nga liçenia, vin nga buna, këtu kushdo mund spekuloj, por po them edhe një herë, nuk ka vend për spekullim, sepse një përgjigje e saktë, një e vërtet, e cila as nuk fshihet për arsye politike, dhe as egzagerohet për arsye politike, do na ndihmonte që të përcaktojmë masa reale, konkrete. Për ta mbyllur do të them këtë që kjo është natyrore, por natyra në një farë mënyrë ka gjetë shesh dhe ka bërë për shesh. Sepse ka zbuluar, kjo goditje, ka zbuluar një sistem që lidhet me mbrojtjen e mjedisit, të lënë pas dore prej vitesh, nuk po them as këto 2 vjet, as këto 7 vjet, prej shumë vitesh, një sistem në disa zona të caktuara, dhe jo kudo, sepse ne dhe zoti Paloga është këtu, si me thënë, simboli përmbytjes ka qenë Lezhë. Dhe ne dinim që goditja duhet dhënë të drini, që të kapësh demin për brirësh, duhet të thellosh drinin, se ajo i mbledh si më i madh. Ka shumë probleme, përmbytja do shumë lek, por kur si ke leket për me zgjidhje gjitha problemet, do shkosh tek disa prej probleme më të vogla. Prioriteti, atëherë prioriteti është drini. Dhe u bën një ndërhyrje aty me sensibilizimin e qeverisë, ministrit të bujqësisë zoti Gjana, të deputetëve që ishin në atë kohë, dhe që është e vërteta, me gjithë këto rreshje kaq të mëdha në Lezhë s'ka, se ju përmendet Lezhën, por Lezhë, domethënë ka atë rrezikun e Tarovicës, po përmbytjen në kuptimin që një aksion shumë i gjatë për ta shpëtuar. Nuk ka pasur. Duhet them këtë gjë që kjo situatë ka zbuluar dhe një mungesë parashikimi, sepse ne i dim, domethënë, ku janë pikat e dobta, është detyra e zyrtarëve, njerëzve që marrin përsipër të përfaqësojnë qytetarët, që t'i rëndisin gjërat. Kush është problemi më i madh, kush është e dyti, kush është e treti, dhe ato lekë që janë, ti investojnë si mas kësaj rënditje, sepse nuk ka, si më thonë, mundësi për ti zgjidhur gjitha përnjërësh. Pa aftësia dhe parashikimit që tha zoti Zogaj. Duke qenë se jemi që në fillim të emisionit, do të bëja të ftoja të gjithë pjesëmarrësit, zotin Zogaj, zotin Lame, zotin Arsani, që duke qenë se po flasim për 12.000 persona të shpërngulur, mundohemi të kursejmë spekulimet politike. Është shumë kollaj për ne, të fillojmë dhe të spekulojmë, edhe për zotin Zogaj, edhe për mua, edhe për zotin Lame, edhe për zotin Arsani, gjithë jemi njerëz politik, dhe në një farë mënyrë e kemi punë këtë gjë. Po besoj që nuk është momenti sot. Nuk është momenti sot, sepse në darkë, mbas të emisionit të 6 ne me këpucë të thata, do kthehemi në shtëpitë tona të ngrota.
Ndërkohë kemi 12.000 njerëz që janë jashtë. Dhe unë do t'ju jap vetëm 2 argumenta pse nuk duhet spekulojmë. Dhe për të vërtetuar se kush është shkaku i prezencës së ujit. Argumenta dhe jo disa pikpyetje ngriti zoti Zogaj, po. Jo, zoti Fevziu, më joni t'ju jap vetëm 2 shifra. I përmendi zoti Zegjo, po do t'i specifikoj. E para, ka rënë uji tek harku i Bërdicës, që do të thotë uji sot nuk vjen problemi nga drini. Por ndërkohë kemi 1 metër e 30 cm ujë në Xhabie, në mes të Shkodrës. Do të thotë që problemi kryesor vazhdon të mbetet liçeni. Po është thellimi i bunës një problem. Një sekond, do dalim pasaj ke thellimi i bunës. Ndërkohë, në prurjet mesatare, po t'i referohemi shifrave, vjet që ka qenë prap një vit i keq, ishte 113 nëndori, është 236 nëndori si vjetëm. 113, 236. 222 nëndori vjetëshëm, 422 i si vjetëshëm. Pra muaj tetor nëndor, ka një diferencë të tmerrshme reshjesh dhe prurjesh kaskadën e Drinit. Ndërkohë që ju e theksoj, tetori është 236 këtë vit, mesatarja historike është 116. 422 prurjet, metër kub. 422. Këtë vit 208 mesatarja shumë vjeçare. Dhe po të shkojmë në 2004, kur kemi pasur një përmbytje tjetër, por jo me këto parametra, zbresim shifrat 97 dhe 268. Pra, realisht, po bëjmë fjalë për prurje të jashtëzakonshme në kaskadë, të cilat shoqëruara me rritjen prej 2.8 metrash të nivelit të liçenit, solën këtë situatë që është. Po ishte paralajmëruar vitin e kaluar. Në qoftë se, po nuk është një përmaskritje, vitin e kaluar nisi nga kaskada, zoti Fevziu, nuk patëm problem me liçenin. Po. Vitin e kaluar patëm një problem me kaskadën, pra shkarkimet kaskadës, të cilat për shkak të kushteve të motit dhe bllokimit të derdhjes bunës nga Shiroku, siç e njohin shkodranët, nuk arrinte të shkarkonte. Këtë vit e patëm ka liçenin e problemin më të madh. Po ta kishim thjesht nga Drini, për masa do të ishin krejt ndryshe. Do ishin më të vogla. Zoti Lame? Thënë drejtën, pavarësisht se këtu bashkohen 2 probleme, pra çështja e menaxhimit të keshit dhe çështja e përmbytjeve. Personalisht, në gjykim personal dhe me aq sa pretendoj ta njoh gjën, që nuk është në njohje e thellë, sidomos pjesa e menaxhimit të keshit. Po. Gjykoj, jam i prirur të heq përgjegjësi nga keshi. Po. Përveç rasteve abuzive ose dukshëm abuzive, siç kanë qenë ato të vit të janarit, çështjet e keq menaxhimit të dukshëm të keshit në janarin e kaluar. Them që jam i prirur ta përjashtoj keshin, jo ta përjashtoj totalisht, por në përgjithësi ta shmang, sepse keshi është një gjigant tejet delikat. Pra, kaskada e Drinit është një gjigant tejet delikat, me një ser balancash të shumë të ndjeshme, menaxhon një nga pasuritë më me vlerë të vendit dhe që jep energji vendit, dhe do duhet që shpinën ta kishte fare të sigurt. Pra, keshi nuk duhet të rinte me frikën që ku po derdh, çfarë po derdh, po mbytet ky, po mbytet ai. Keshi ka një detyrë totalisht tjetër. Dhe më duket deri diku dhe e tepruar, themi, prezenca këtu i ti komandanti, prezenca e drejtorit keshit. Pra, ai thotë që unë jam rregull me veten, unë kam prodhuar energji, kjo është detyra ime, kam të bëj një medalje për energjinë që prodhova. Por ama, kushti sine qua non që keshi të jetë në këtë situatë të qetë në shpinë është që shpinën ta ketë të sigurt. Shpina e keshit do të thotë ku del uji që rrjedh nga hidrocentralet. Këtu hyn gjithë problematika tjetër, pastaj e jona që jep sado pak të ketë çrregullim në gjithë të kaskadë, në gjithë prurjet e Drinit, me njëherë ne ndjejmë në fushë për shkak të ndërtimeve pale, për shkak të argjinatura, historira, gjitha këto që, me thënë të drejtën, nuk i përsëris t'i rreshtoj këtu, sepse jam i bindur që gjithë shqiptarët tani dinë më mirë se ne. I mësuan çfarë janë argjinaturat, i mësuan çfarë janë pritat malore, i mësuan çfarë janë prurjet, mësuan kotën absolute, kotat zero. Dhe duket sikur është absurde që edhe ne tani t'ju përsërisim të njëjtat gjëra. Pra, kaq për keshin një. Do gjykoj që, por ama është shumë e rëndësishme kjo gjë, që nuk mund ta fusim në konflikt keshin në këtë gjë, kur jemi ne fajtorët për atë që ndodh në shpinë të keshit, pra ku do ta derdhi ujin në fushë. Në fushë pastaj është ajo që thash e gjithë problematikës tjetër që është e pafundme. Dhe aty është faj përgjithsisht jam i prirur të them që është faj njerëzor. Kur them njerëzor, pra
i qeverisjes apo nëse doni dhe i qeverisjeve, të cilat ndryshimi është ky që nga brezin brez sa vjen e rëndohet, në vend të ketë përmirësim të situatës, sa vjen e rëndohet. Nga një qeverisje tjetër. Zoti Olltashi tha që ishte më shumë rritje e liçenit se sa e lumit. Shikon, nëse do të hyja kësaj do të kërkoja 3 minuta kohë, pastaj se do të hapej defter tjetër. Po. Do shohim në këtë emision, jemi akoma në fillim, po do shohim në këtë emision një pafundësi letrash të bardha. Të bardha në kuptimin që taze të reja, sapo nxjerra nga printera, sapo nxjerra nga kompjuter, nga gjithë këtu. Dhe duket si unë vetë kam hequr dorë nga debati me letra, sepse me letra të bardha, sepse letrat e bardha kanë një të keqe që kushdo mund t'i tundi kollaj dhe është që e vështirë t'i nxjerrësh fundin. Unë po të sjell një letër të verdhë këtu. Këto janë kujtimet e Antonio Baldacit, që ka udhëtuar në Shqipëri në fund të shekullit 19. Cilin vit eksakt apo se ka? Jo, e ka. Në vitin 1892. Po. Dhe mund ta shohim gjithë. 1892-shin. Dhe shiko çfarë thot ai për fushën e Shkodrës. Me sa kujtohet, thot, në kujtesën e njerëzve, këtu është në italisht, nuk mundon të bëj një përkthim direkte. Me sa kujtohet në kujtesën e njerëzve, thot, nuk mbahet mend përmbytje më e madhe se ajo e vitit 1859. Pra, nga momenti që ky flet është një 30 vjet më përpara. Jemi 2 shekuj më përpara nga dita e sotme. Pasojat e cilës, pra pasojat e kësaj përmbytjeje, qenë të shkatrimtare për gjithë Zadrimën dhe gjithë vendet përreth liçenit Shkodrës, deri në Maltëzi, identik si sot. Dhe nuk u riparuan kur nga turqit, sepse turqit ishin atëherë qeveri, prapë jemi njësoj në gjithë në situatë, pavarësisht, dhe kjo është akoma më, se e kemi dëgjuar këtë javë shumë herë termin komisionet, ngremi komitet, ngremi komisione, ky e thot para 2 shekush, pavarësisht nga komisionet teknike të pafundme që u ngritën për të studiuar çdo herë që presioni ndërkombëtar mbi Konstantinopolin, sepse ishte Turqia që komandonte, i detyronin që të bënin. Pra, ka 2 shekuj që ne bëjmë komisione teknike. Dhe një fjalë të fundit, ja, të lutem, zoti Olltashi, dhe një fjalë të fundit, është për qeshur e për qarët. Komisionet turke, thot, filluan të mblidhen, pra këto komisionet teknike që do mblidhen, do të dëgjojmë ne sa ka një javë që dëgjojmë, po do të dëgjojmë prapë, dëgjojmë një janare. Që nga mbledhur që 1859. 1859. Komisionet turke, thot, filluan të mblidhen, të vënë në vendet e përmbytjes, vetëm pak vjet pas traktatit Berlinit. Imagjino kur flasim, traktatit Berlinit. Prit. Dhe, por deri më sot, nuk është bërë asgjë. Të shpresojmë, thot, tani që kohët po vend drejt qytetrimit, që të sistemohet njëre për gjithmonë ujrat e territorit Shkodrës, kaq fatalisht torturojnë këtë zonë. Me këtë desha të them tani. Zoti Paloka, që 200 vjet përpara njësoj historia, po. Me këtë edhe një fjalë të fundit. Me këtë desha të them. Liberisha kishte fajin atëherë. Me këtë desha të them që të njëjtat gënjeshtra që përdorte sultani i Turqisë para 200 vjetësh për të gënjur arnautët, përdor sultani i sotëm për të gënjur prapë shqiptarët. Do ngrem një komision, do mblidhemi atje, do thrasim këta, do marrim ekspertët etj. Gjithë to letrat e bardha që do hapen këtu sot, dhe këtë ja u bëj thirrje qytetarëve, një ditë do zverden dhe do përfundojnë në kujtimet e ndonjë tjetri, dhe prapë do mbetemi njësoj. Nëse vazhdojmë me këtë logjikën, thjesht të debatet këtij lloji. Fakt, gjithë argumentat që dha zoti Lame nuk ishin për të nxjerrë atë konkluzion që tha në fund, sepse vërtetoi pak a shumë po të rim pjesës politike gjithmonë, me që ne i hymë asaj pjese, vërtetoi atë që ne kemi thënë, që është një histori e vjetër, kjo e përmbytjeve të Shkodrës, por dhe shumë herë përmendur, dhe që lidhet pikërisht me pozicionin gjeografik që ka qyteti Shkodrës. Unë këtu kam, zoti Lame përmendi vitin 1860, është e vërtet, po ka pasur përmbytje të tilla që nga 1860 të dokumentuara të paktën, që kanë vazhduar 1905, 1937, 55, 62, 63, me radhë pastaj që kjo është ajo që e bën. Po kur ka përmbytje merren masa. Më fal, ta shpjegojmë edhe këtë. Që është thënë ajo shprehja që një herë në 100 vjet ndodhin këto përmbytje. 70-71, se edhe me këto abuzua nga zoti Rama, se tha si ka mundësi ato që ndodhin një herë në 100 vjet ta ndodhen brenda i viti 2 herë. Kjo është naivitet kalamajsh, ose që përdoret për propagandë me fëmijët, se
Thuash që ndodhi herë 100 vjet, nuk do të thotë që duhet patjetër që ndodhi këtë vit, duhet ndodhi mbasi 100 vjetëve, ka që kuptojmë. Megjithatë, historia ka qenë kjo. Dhe gjithmonë përmbytjet kanë qenë të këtyre përmasave mbase më të vogla, por në shumë raste kanë qenë tilla. Duke filluar 63-shi për shkakun që mbahet mend edhe në Shkodër ka qenë edhe më e madhe se kjo përmbytje. Dhe mos harrojmë që nëse në kohën e sultanit nuk donte sultani, pa edhe në emerit ati regjimi, në atë kohë, ne dim shumë mirë që forcat që mobilizoheshin kontra regjimit komunist, në rast të tilla e mjetet që përdoreshin ishin shumë të mëdha. Dhe megjithatë nuk është arritur edhe mbas ngritjes Kaskadës, që në fakt e ruan Shkodrën nga përmbytjet. Dhe s'ka, ti u ndalove në 63-shi. Mirë, jo ka, nuk ndalova, kanë 70-ën. Kanë 91-shin. Të tilla përmase s'ka ma. Kanë 95, a mirë. Mirë pra, prandaj thamë njerë në këtë fundit 2004. Kjo 95-ës nuk ishte. Këtë 2004 në fundit. Megjithatë, kjo varet nga kushtet natyrore, unë do të përdore një shprehje që jo për humor, se humori është cinizëm këto momente, por gjithmonë është thënë në ato pjesë, në kodë vjetër gjithmonë thuj, shkodran terren, e lezhjan të kreun nuk e gjenë. Kjo ka qenë me humor, e thënë nga populli, po sepse Zoti Zoge tha që mbytej lezha, është e vërtet që vitet e fundit është mbytur lezha, dhe jo Shkodra sepse nuk ka pasur situata të tilla. Dhe lezha me punën që u bë, u menaxhua. Po nuk ka qenë lezha që historikisht e ka pas të problem. Shkodra e ka pas të problem. Lezha ka qenë pikërisht është përmbytur sepse nuk janë marrë masa për të ruajtur lezha. Dhe me ato investime që u bën, lezha sot është vërtet stabilizuar dhe përveç riskut të bendit të argjinaturës në Torovicë, praktikisht jo ka lidhje se ju thatë që s'ka lidhje me masat e marrën në lezhë, është bendi është histori në vetë. Jo, përveç bendit them që është rrezik për lezhën, lezha është stabilizuar me investimet që janë bërë nga kjo qeveri. Blendi Fevziu, do doja t'i kthesha në bazë një parashikimi apo jo? Po, jo, përmbytej vit për vit. Lezha përmbytej vit për vit. Jo që mos flasim me i kohë vuj, siç përmbytet Tirana tash. Me që debat kaq i rëndësishëm, mendoj që ta mbajmë sa më civil që mos flasim gjithëkohësisht. Do doja t'i thesha një minutë asaj që tha ministri Ovdashi. Që jemi 6 vetë me këpus thata që do kthehemi në shtëpi, ndërkohë që 12 vetë janë larguar nga shtëpitë e tjera janë kushtet thata. Ndëgjova me vëmendje të dy miqt, edhe zotin Lame dhe zotin Paloka, që ka ndodhur përmbytje, por problemi është prapë që çfarë mësimi kemi nxjerrë nga këto përmbytje. U përmend rasti ajo fjala e kryetarit të Partisë Socialiste zotit Rama, i cili në një farë mënyrë ironizoi kryeministrin Berisha për atë që tha ka ndodhur një 100 vjet. Është shumë e qartë që kur thua ka ndodhur një 100 vjet nuk do të thotë që do presë 100 vjet tjera. Por njëkohësisht tregon dhe sa të papërgatitur jemi të gjithë na, gjithë politika shqiptare për do situata që na ndodhin. Ky është problemi që unë shikoj e di. Problemi është që neve një na ndodh nga Shkodra, një na ndodh nga Lezhë. Zoti Ovdash është ministër dhe zoti Zeqo i kanë gjitha dhënat, janë derdhur miliona e miliona dollar në gjitha zonë. Problemi është ne nuk kemi pasur asnjëherë një studim të saktë, një studim të hollësishëm se çfarë duhet bërë. Gjithmonë ne shikojmë mënyrën si bëhet buxheti. Të gjithë mbajmë seancën e fundit të buxhetit. Unë me zotin Male mbajmë ndoshta më mirë se të tjerët. Por problemi është nga tjerët nga pjesa e PS-s. Nga socialistët. Nga socialistët kisha fjalë. Nga socialistët kisha fjalë. Unë nuk mund të flas për PD. Unë flas vetëm për Partinë Socialiste. Kur me shumë të drejtë u kërkua që të dyfishohet buxheti i Ministrisë së Bujqësisë. Nga 1 miliard, nga 1 miliard dhe 150 milion, u kaluan në 2 miliard dhe 300 milion, u shtua 1 miliard dhe 150 milion brenda momentit. Të gjithë mbajmë shumë mirë buxhetin e 2010-s, kur u dhan, kanë qenë rreth 20 milion fonde për Lezhën, të cilat në momentin që u tha, që në momentin që u normalizua situata në Lezhë, të fonde u hoqën prapë. Çfarë dua të them? Dua të them që politika ka 20 vjet dhe nuk përjashtoi as PS-n as PD-n dhe thashë në fillim që nuk do ta politizoj sepse është me vërtet problem madhor. Ne veprojmë në bazë të rrezikut të ditës. Ne shikojmë ato që tha zoti Zeqo. Unë mendoj që duhet shkarkojnë shumë më shumë sepse fjerza po shkon në nivel kritik dhe përgjegjësia e vet me korporatës janë digat. Ai është problemi më madhor, absolutisht më rregullor. Këtë e di zoti Zeqo, por ajo është përgjegjësia më e madhe që ka Keshi. Keshi është jashtë asaj, Keshi vetëm menaxhon digat, nuk ka asnjë problem. Problemi është që politika shqiptare ne bëjmë të emision, shkojmë në shtëpi, heqim kushtet thata,
urojt mos vim prapë mas një viti këtu të flasim prapë për të njëjtën situatë, në një kohë që unë do thoja, besoj që do kemi kohë. Unë kam marrë një rezolut dhe shqyqyr që është rezolut, është votuar nga dyja forcat politike, të kaluar në parlament, është e janarit të 2010-ës, ku bie dakord, mbasi falenderohen të gjithë ata që kanë punuar, pikat e fundit janë, për të kërkoj qeverisë marrë masat, vlerësimin real të dëmeve, duhet ta themi qeveria ka bërë një punë relativisht të mirë për pagimin e dëmeve, gjë e cila nuk është që ka ndodhur gjithmonë, dhe me qeverinë e Demokratikë dhe me qeverinë e Partisë Socialiste, por dy pikat e fundit të rezolutës, nuk e din nëse kanë kolegët, është qeveria të përparësojë të gjitha projektet që japin zgjidhje të qëndrueshme dhe afërgjatë për ndalimit dhe përballimit të fatkeqësive të ngjashme natyrore. Nuk është bërë asgjë. Nuk është bërë asgjë. Asgjë. Pika ta mbaroj zotdashi, pika e fundit është rishikimin, sepse me këtë mund të thua që është bërë për rishikimin dhe përmirësimin e kuadrit ligjor rregullator në përputhje me standardet evropiane në fushën e parandalimit dhe përballimit të fatkeqësive natyrore. Përsëri nuk është bërë asgjë. Shpresoj që mos jetë këto librat e verdh që në lexon zoti Lama, por është e njëjta gjë. Në një kohë që besoj do kemi kohë të flasim se kush është përvoja europiane në të gjitha këto situata. Jo, do doja ta as të kundërshtoja zotin Rasani, as të bëja polemik, do doja vetëm ta fusja në një ulli tjetër bisedën, sepse besoj që ka vlerë të dihet se ç'është bëhet. Sigurisht askush nuk po mohon që jemi në një situatë të rëndë, jemi në një situatë emergjence në Shkodrë dhe në 7 komuna. Problemi parë që do na duhet të zgjidhnim ne në një situatë tillë ishte evakuimi i njerëzve. Dhe besoj që para se të fillojmë të bëjmë kritika qeverisë, gjithmonë nëse ka vend për të bërë kritik dhe gjithmonë ka vend për të bërë kritik, askush s'po thotë jo. Ne duhet të themi që kjo qeveri arriti në mënyrë të suksesshme të shmangi humbjen e jetëve. Do ta hapë këtë temë. Ndërkohë, po të referohemi vendeve rreth të qark, kemi pasur 62 vdekur në vetëm javën e fundit. 5 në Bosnjë, 3 në Gjermani, dhe Gjermania nuk është shtet që nuk të mbron dot, 3 në Francë, 40 në Poloni, 11 në Rusi, nga modi i keq. Nga Shqirat dhe nga Bora. Ndërkohë ne arritëm ta menaxhojmë pas një humbje jetësh njerëzore. Kemi evakuuar 12.145 persona. Ndërkohë, jo vetëm që kemi evakuuar personat, por kemi evakuuar edhe 3.561 gjedh, do më thënë lop, 8.960 dele, 1.090 dera dhe 617 blet. Kemi mundur shpëtojmë edhe 617 blet. Blet. Kosherë blet është. Këta njerëz janë 12.000 personat evakuuar, janë furnizuar në mënyrë sistematike të përditshme me bazën... Kishte kritika nga popullata, tha zoti Shkeli. Do t'i përgjigjem dhe kritikave që tha zoti Shkeli. Unë me zotin Shkeli kam qenë kontakt vazhdueshëm gjatë këtyre ditëve atje dhe do doja paraprakisht ta falenderoja për gjithë punën që ka bërë ai dhe të gjithë gazetarët e tjerë që kanë qenë 24 orë në punë. Janë 7.326 pako ushqimore me nga 15 kg ushqime. Nuk po i bëj shumëzime tani. Janë 11.700 bukë, shpërndarje e sotme, datë 6. 192.000 litra ujë i pishëm, 11.000 kilogram oriz, 10.000 kilogram vaj. Një sekond. Po nëse ju më thoni që 24.000 pako makarona nuk janë të mjaftueshme për 12.000 shpërngulur, a janë shpërndarë si duhet? Sigurisht janë shpërndarë si duhet. Mund të ndodhi, bazuar në vërtetën e zotit Shkreli, që në momenti që ka vajtur furnizimin në një pallat në Shkodrën qytet, dikush mos ketë qenë në shtëpi dhe mos e të informuar, por ne nuk mundemi të vemi derë më derë për herë të parë dhe të njoftojmë që do vim në orën 4 dhe pastaj të vemi prapë në orën 4 për të shpërndarë, domethënë se duhet kemi parasysh që situatë emergjence. Por aty ku nuk kemi gjetur, sepse si funksionon skema, për çdo rrugicë apo rrugë të Shkodrës që është në ujë dhe bëhet fjalë për rreth 20% të qytetit që është në ujë, ka varka të caktuara ose kamionet e lartë ushtrisë futen, të cilët janë me adresë të saktë, pra do të shkosh te filan pallat me këtë numër me kaq banor dhe ke për të marrë kaq pako për kaq familje. Dhe shoqërohen nga një punonjës i policisë bashkiake, nga një punonjës i bashkisë, jo i policisë bashkiake, një punonjës i policisë rendit, një punonjës i ushtrisë, pra janë 4 vetë që janë të caktuar për një nukel banorësh. Dhe mund të ndodhi që dikush mos e gjen në shtëpi, sepse në Shkodër njerëzit lëvizin, nuk është pavarësisht se janë në prezencë ujë, qytetarëve ne ju kemi siguruar mundësi lëvizjes. Si, kemi vendosur shërbim taksi
me makinat të larta ushqisë, sepse ne nuk mund t'i thejmë banorëve të Shkodrës që 10 ditë sa ti ke ujë mos dilni nga shtëpitë. Është e pamundur të bëhet kjo. Pra, përpara se të fillojmë të lëshojmë kritika, duhet të themi një herë që ore bravo i qoftë njësive vendore, Bashkisë Shkodrës, ushtrisë, policisë. Ajo është detyrim. Dakor, pra po ja dolëm, e di që është detyrim zoti Arasani, nuk kam asnjë diskutim që është detyrim kryesor jonë. Por ja dolëm që të mos kemi humbje jetësh njerëzore. Kam frikë se e thënë në këtë format dhe të rreshtosh të dhëna duket sikur e tipit vdis pa të dua. Jo, kjo është ajo që po thon zoti Lame, kjo është ajo që po thoni ju. Jo, kjo është ajo që po thon. Nëse doni të hyjmë këtë debati, nëse doni të hyjmë këtë debati, nëse ka një politik që të vitë të cilë makarona. Nëse ka një politik nekrofilie, është politika që po bën partia që ju përfaqësoni. Jo, kjo është nekrofili. Fjalë që s'kan fare lidhje me kontekstin. Unë di dhe brendin e fjalës e di dhe brendin e politikës tuaj, po desha hapur atë debat. Nekrofilia nuk ka, unë as kam ngrënë ndonjë kufom, as kam parandalimi jo. Po, kjo është populore, nuk është. E kam me kryetarin tënd zoti, nuk e kam me ty. Po mirë, thuaj kryetarit, mos ma thuaj mua atë. Politika e partisë tonë. Unë po them këtë që kjo e formatuar në këtë formë. Kryetari jote është demokratës me kutitë të lutem. Zoti Oldashi, e formatuar në këtë formë. Pra, tani që u mbytët ne ju sollëm makarona, është nuk thash të unë nuk dua të lutem. Po nuk mundem të dëgjoj kur ti spekulon në fjalën që thash unë. Po për tani unë sepse nuk thash të dhe nuk tani që kemi çuar këtë, unë nuk po mohoj që kemi çuar. Unë thashë ne kemi bërë detyrën tonë. Po pra nuk kemi jetën njerëzve. Dhe njerëzit që kemi evakuuar për sa kohë për atë pjesë që ke bërë detyrën, është thjesht nuk as nuk mburesh dot. Puna është për atë pjesë që nuk e ke bërë jo ti, nuk e kam thjesht me ty, e kam me një batalion ministra e deputet. Unë nuk të dua ty, as ty si minister, as deputetet, as unë personalisht, as nga ministrat, sot që unë mbyta të më vish. Sepse unë dua që të mos mbytem. Ti kjo është detyra jote, që të mos më lësh mua të mbytem. Madje këto makaronat dhe mielin, të lutem, nuk mund t'i rreshtosh ti. Medali nuk duhet ta marrësh ti, duhet ta marrë Olli. Në qoftë se është Olli është akoma i emergjencë po. Ç'është punë me medalin, ka një shtab emergjencë. Ka një emergjencë të këtij lloji, hyn në funksion ai dhe unë dua të dëgjoj Ollin që të thosh, unë tani që u përmbyt, kam detyrën të shoj makarona e të filloj të numëroj makaronat. Po jo ti, detyra jote. Unë jam pjesë e shtabit emergjencës. Detyra jote, nuk e kam me ty personalisht, edhe me ty personalisht, po me të gjithë stafin e ministrave. Është që të mos mbytet Shkodra. Shkodra edhe gjithë kallam kusuri. Pra kjo është tani, kjo është spekulim. Të ma shpjegon do të kohën që ke qenë ti qeveri pse është mbytur Shkodra? E than vetë të parë atë. E than vetë që është mbytur. Është mbytur atëherë, të lutem. Është mbytur. Ja po ta them, është mbytur atëherë. Është mbytur më përpara, i rreshtoi zoti Paloka, por ama është mbytur dhe në 1859. Është mbytur ashtu. Tani që të mos përfundoj këto letra që lexove ti të makarona, do përfundojnë ke libri i verdh një ditë, pa diskutim. Por ajo që thashun me këtë librin e verdh, keqja është vetëm do përfundojnë një libër të verdh, do ketë prapë një Artan Lame atëherë që do të lexoj pa librin e verdh. Po, dhe do thoj pa ata të marrë nuk vunë mend. Tani, a që po them unë që të mos përfundojmë ke librat e verdh, është çfarë duhet bërë ndryshe. Pikërisht se ky para 200 vjetësh fliste për komisione teknike që nuk e bën asnjëherë detyrën përveç periudhës komandantit, çfarë duhet bërë ndryshe? Atëherë, zoti Fevziu mundem. Ma thoni do të pse u mbyt? Pastaj makarona. Atëherë, kjo që thot zoti Lame është kjo e fundit është shumë interesante dhe shumë e vërtetë. Çfarë duhet bërë? Po. Ë? Dhe unë do të isha shumë. Jo, pse u mbyt njëri, jo, pastaj të lutem, pse u mbyt. Nuk e drejtoj unë emisionin, nuk e drejton ai, po unë do të Jo, pse u mbyt ju pyeta. Unë kam fundin time, jam i bindur që edhe njerëzit e kanë. Atëherë, brenda asaj që the, sepse pse u mbyt diskutojmë prap. The çfarë duhet bërë, ë? Dhe unë do të isha shumë i prirur të kyçja gojen për orë të tëra rresht dhe të dëgjoja ty apo cilin do përfaqësues të opozitës politike, nëse do të më jepte një alternativë. Dhe jam përpjekur ta bëj këtë. Kur na ka thënë që është në 3 pjesë, do ta japë unë alternativë. Nuk është momenti. Po do ta them unë alternativë. Dëgjova ula të shikoj në televizor dialogun e kryetarit të partisë tuaj me gazetarët dhe thash do dëgjoj alternativë të opozitës. Sepse duke qenë njëri politik, jam shumë i prirur të dëgjoj të dëgjoj nga Shkodra nga Torovica, prisit ta jepte atë, të lutem, do të Oldashi. Po ti ka allë se s'ka televizor në Torovic. Jo, nuk bëjnë Torovic, nuk jemi në Torovic apo ajo. Jo, nuk është në Torovic, po zoti, është bisedë me gazetarët që bëri. Po Oldashi, s'keni qenë në Shkodër, po nuk vjen atë le ta thoj. Nuk e qenë në Shkodër zotri për ndjekur. A ka mundsi konferencë pyetjes së gazetarit? A ka Partia Socialiste strategji konkrete se si duhet dilet nga kjo situatë? U bëra i gjithi vesh të dëgjoja alternativë në Edi Ramës.
I kyça gojen të gjithë njerëzve që ishin Torovici, thash ndaloni punën se do të dëgjoj liderin e opozitës. Se ka alternativë. Dhe di çfarë dëgjova? Dëgjova. Përgjigja për pyetjen është shumë e thjeshtë. Me ne në qeveri nuk do të ndodhi dhe nuk do të ndodhin kur situata të tilla. Jo se nuk do të bjerë shi, jo se lumej nuk do të dalin nga shtrati, jo se mund mos ketë furiera të natyrës si ta sfidojmë të forcë mbi tokë, por sepse është e pamundur që të tilla katastrofat përsëriten në rast se ka një qeveri që është në pushtet me vota të lira dhe jo që qëndron mbi kutit. Ç'lidhje ka kjo me Shkodrën, më zot? Tani teknikisht do ta them unë në pjesën tjetër, atë që gjykojmë si zgjidhje, kështu që nuk do të kthej përgjigje. Kjo është alternativa. Ja, po. Jo, desha të lexoj edhe unë diçka që ka ndodhur 2004. Ja, ta lexoj atëherë, apo 2004. Po ja të përgjigjet preci. Shumë shkurt, më fal. Atëherë po të kujtoj, zoti Oldashi shumë shkurt po të kujtoj se kush kanë qenë deklaratat e kryetarit Partisë Demokratike. Ish liderit opozitës, më ka ndodhur dhe mua njëjta gjë. Kam qenë 2004 në fshatat e Lezhës, kam dëgjuar konferencën për shtyp të kryetarit Partisë Demokratike. Është pyetur se kush është shkaktar i kësaj situate. Kanë qenë jo më shumë se 15 cm shi. 15 cm ujë në disa fshatra të Lezhës. Dhe zoti Berisha deklaron, i hapi portat Andi Nano, sepse donte të mbyste Shkodrën, sepse votoni për të djathtën. Këto janë deklaratat politike të dy lidrave. Problemi është që kemi gjysmën e veriut në kushte emergjence. Unë jam shumë dakord me ato që ju lexuat. Do thoja që mendoj që dhe ju e mendoni si unë që nuk është mirë të përmendet ajo ndihmë që është dhënë atyre banorëve. Kjo është përgjegjësia e shtetit. Ju prandaj jeni në qeveri për të ndetur pranë atyre njerëzve. Të dy bashkë e dim shumë mirë që ka shumë për të bërë, për të perfeksionuar qoftë emergjencën civile, qoftë nga dalin fondet e emergjencës civile, qoftë sa buxhet ka për emergjencën civile, qoftë si mblidhen fondet për emergjencën civile, qoftë sepse duhen 4-5 ditë për të hapur llogarit. Sot mora numrat e llogarisë bashkisë Shkodrës, po deshin 4-5 ditë për të hapur numrat e llogarisë. Në një kohë që është shumë normale që ato numra llogarie të jenë fikse për këtë punë. Pra ka shumë detaje të vogla, të cilat ne të gjithë bashkë mund të rregullojmë. Dhe njerëz zoti Oldashi, unë mendoj që të rim asaj që tham në fillim. Të flasim teknikisht, të flasim për atë që ka ndodhur. Jemi njerëz politik, t'i kthehemi politikës. Asnjë kundërshtim nuk kam për këtë që thotë zoti Arasani, por do doja të bëj një citim pikërisht për deklaratën që citon dhe zoti Arasani. Nuk e di a është e njëjta apo jo, por është atyre ditëve përsëri. Kjo është fotokopja e gazetës Rina Demokratike 7 dhjetor 2004. Po. Dhe do të citoj pjesë nga çfarë ka kërkuar zoti Berisha. Deklaratë zoti Paloka aty. Po është dhe zoti Paloka, mund do të citoj zotin Berisha, Paloka i thot vetë. Sepse kur Berisha doli dhe tha që buna këtë radhë është shkaku i fryjes liçenit dhe liçeni është shkaku i përmbytjes Shkodrës, të gjithë këta të PS-s dolën dhe thanë që zoti Berisha po abuzon. Tani ja çka thën Sali Berisha në 6 dhjetor të 2004-s. Buna dhe fryrja e saj që sjell rritjen e kuotës liçenit janë mekanizmi kryesor, shkaku i kryesor i përmbytjes Shkodrës në të gjitha kohrat. Këtë e ditë çdo shkodran, çdo shqiptar. Pra Sali Berisha është koherent me atë që ka thënë 2004 kur keni qenë ju në pushtet dhe atë që sot në 2010 kur është vetë në pushtet. E para, dhe çfarë ka kërkuar kryetari i PD-s? Kryetari i Partisë Demokratike ka kërkuar që keshi, si ndërmarrja e fitim prusit, paguajë dëmet për qytetin e Shkodrës. Gjë që kur kemi ardhur në pushtet në janarën e vjetshme kemi bërë, kemi vlerësuar dëmet dhe kemi shpërblyer. Pra, ndërhyrja... Zoti Oldashi atë të rimi me... Zoti Arasani, lutem, prit, kam dhe një tjetër për të cituar, kam dhe deklaratën e Josefina Topallit, kryetares parlamentit, deputete e Shkodrës, e cila i bëri thirrje qeverisë të siguroj jetët e njerëzve që janë në zonat e përmbytura. Pra atë që ne po bëjmë sot. Ka një koherencë... Pati në një atë shumë shkurt. Zoti Arasani, ta mbaroj lutem. Pra ka një koherencë të vërtetueshme të qëndrimit që ka mbajtur Partia Demokratike Sali Berisha në 2004, kur ka qenë opozit, dhe të qëndrimit që mbas Sali Berisha sot në pushtet. Kush është diferenca? Diferenca qëndron në kampi politiku. Nuk dua, sepse në fakt sot në këtë debat nuk duhet ishte as zoti Arasani dhe as zoti Lame. Nuk kam asgjë për qëndrimin e tyre personal. Përkundrazi jo. Më fal. E tham që do e bënim nivel teknik. Do doja të kisha përballë individ që kanë spekuluar gjatë këtyre viteve, të cilët nuk janë këtë studio sot. Nuk janë këtu sepse nuk vinë dot. Nuk kam një gjë me zotin Arasani, sepse deklaratat e zotit Arasani janë dukur relativisht korrekte. Sigurisht duke hequr dozën politike të kraut që ai përfaqëson. As zotit Lame nuk i kam dëgjuar deri më sot një deklaratë që të jetë
Po të pyet pse ndodhi dhe pavarësisht se i thash me qëse janë përfaqësues Partisë Socialiste, po i them që politika që po ndjek kryetari i partisë ku ata bëjnë pjesë është qartësisht nekrofili. Të zgjidhësh në Shkodrën, pastaj zgjidhësh Partinë Socialiste. Të lutem. Zgjidhni si bëhet Shkodra, pastaj zgjidhim me Partinë Socialiste. Zogrej. Mori tani është kritik për opozitin, se s'ka opozit, thotë, paka shumë. Tani, pikërisht të do e thoj edhe unë, më thënë që do t'ishte mirë që këto dëna që u lexuan këtu, dhe për cilat asnjëri prej nesh, nuk mund t'jap në një mendim, jemi të prirur t'i besojmë. Por po t'ishin përfaqësues të Shkodrës, deputet Shkodrës, ose të opozitës në Shkodrës, do mund të flisin më drejtë se ne, se si qëndron, cili është sensibiliteti i njerëzve, apo shkojnë ndihmat, do të thënë, ne jemi të prirur t'i besojmë se ashtu është, por le të ngelet në gjykimin e njerëzve në Shkodrë, do të thënë se si po vjen ndihmat, ku po shkojnë etj etj. Kjo është një gjë, është shumë pozitive dhe fakti që s'ka të vdekur, do të thënë. Është një gjë shumë e mirë. S'ka viktime. Megjithëse janë të interesuar vetë familje se këto nuk janë vërshime, do të thënë këto ngritje graduale të kuotave, megjithatë është shumë pozitive. Në që nuk ka as viktime. Megjithatë, humbjet janë të mëdha dhe problemi është i madh sepse në këto përmasa Përmbytja si në 2009, fundit 2009, fillimi 2010, tani ka një 20-30 vjetë që s'ka ndodhë. Nuk mund t'a kalojmë, nuk na shkon. Jo vetëm ne këtu, po e gjithë klasa politike duhet me ndohet thellë, sepse në harku në një viti, ka ndodhur 2 goditjet mëdha që nuk kanë krahasuar me këto përmbytjet periferike, episodike, ndurrës e ku diun e tjere tjere. Dhe alternativa, për mendimin tim, sa kohë që kjo është një goditje e beftë, që ndodhi vjetë, nuk ka patur reagim dhe reflektim shumë të fortë nga viti kaluar. Nuk ka patur. Absolutisht, sepse diçka duhet të tregohet se çka ndodhur gjatë një viti. Vjen goditja e dytë, dhe unë mendoj që alternativa do lind nga një njohje saktë e problemit. Dhe nuk jam dakord shumë me Lamen që e përjashton keshin. Ja se do ta them. Alternativa, nëse duam të jemi do lind nga një njohje në detaje. Nuk ka rëndësi çka thënë Edi Rama sot, çka thënë Berisha në 2004, se këto janë batuta. Do të thënë jemi përpara një realiteti shumë të rëndë. Dhe cila është njohja? E herë duhet kuptojmë, do të thënë, këtë historinë e reshjeve. Ka ndryshuar, ja për me qenë se ashtu pranoj nuk jam dakord me juve për këtë të keshin, që ka ndryshuar, do të thënë, kjo fasha e reshjeve klimatike në Shqipëri, nëse ka ndryshuar, do të ndryshojmë rregulloren në shkarkimeve, apo jo, ju jeni e parë, e dyta. Po ndryshove rregulloren, lutem president. Po ndryshove rregulloren në shkarkime, ju pra nuk është drejt kjo. Po ndryshove rregulloren në shkarkime, prap do shkarkosh aty mbi ata njerëz. Ka mundësi ta marrë. Nuk është çështje keshi. Nuk do të mbër keshin, po do. Fal një minutë, se kam edhe një gjë, unë për fat është drejtori i keshit këtu dhe po të mos ishte këtu, do rezervohesha me ngrit disa pyetje, nuk po ngrej akuzën. Është një shqetësim, po ja u them, është shqetësim që e ndjejmë kudo, nëse si o ka ardhur juve, po ja u them unë. Domethënë që pse keshi futet në stinën e shireve me basenet plot. Domethënë ka një dyshim në qarkullim që kurse është privatizuar, e thash dhe në fillim, ose shëja, domethënë. Këtu problemi i shitjes ka dyshime, sepse ju shpesh herë bëni komunikata dhe tregoni për shitje, eksport që s'ka ndodhur kurrë. Dhe ka një dyshim të madh që kjo shitje bëhet në kurrizë të ruajtjes së ujit, i cili kur vërshojnë pastaj edhe shirat, detyrohesh me bësh shkarkime të sforcuara që nuk kanë gradualitet. Dhe pyetja është kjo, që si shpjegohet që ju futini në stinën e shirave, në stinën e reshjeve, me basenet plot, jo me firzen, e thatë dhe vetë, por me komanin dhe me vaun e dejës. Dhe keni pas mundësi që e thatë dhe vetë, jam shumë dakord se unë nuk e njoh teknikisht, po e njoh me dhënat që mund ketë një gazetar dhe një ish deputet. Keni pas mundësi që në Fiers, për shembull, keni rezerva në Fiers, jo thatë vetë, mund për gjithë stinën keni, sepse keni prodhuar energji. Atëherë, unë i konceptoj këto 3 liçene si janë komunikuese. Dhe është arti juaj, është
punë artistja juja që nëpërmjet mënyrës se si i shkarkoni ju ujrat prej këtu aty, krijoni një gjendje të tillë që ka dhe shkarkime, ka dhe prodhim, shkarkime, por që ruaj një lloj gradualiteti dhe nuk gjendesh në emergjencën e rreshjeve të mëdha. Mirë është që publikut t'ja shpjegosh të e para dhe e dyta që ta mbyll, meqense mora fjalën për këtë temën e menaxhimit, unë do t'i them Sokolit këtë gjë, do të thënë që ka 2-3 diga si pa dukshme që nuk them se duhet i kishit parë ju. Unë prandaj them që ky është problem kompleks. Duhet i shoh dikush që është atje, që e përfaqëson popullin e Shkodrës. Çfarë do të thotë me përfaqësu? Me përfaqësu nevojat e tyre. Te ura e re e Bunës, ke një digë të fshehtë aty që ka ndikuar ajo, sepse është krijuar një fash zhavori aty. Aty ku bashkohet Drini dhe Buna, është krijuar një tjetër digë e fshehtë nga ngjeshja e zhavorëve. Dhe më e madhe është i gjithë bregu i Bunës, nëse të ka rasti për ta parë një herë, unë kam qenë se është një projekt që e ndjekin ca italian për ta parë, është një pyll algash që është krijuar nga ujërat e zeza, që shërben si një digë gjithashtu e madhe për të penguar qarkullimin e shpejtë të rreshjeve. Këto tani janë gjëra që duhet të listohen. Duhet njihen si fenomene, si dukuri, dhe duhen përcaktuar masa. Prandaj them që alternativa lind nga njohja për ta mbyllur e saktë e problemit. Alo, ka pastaj, mirë, po. Ja, Se sapo e pash, qofse ministri Oldash mund të tregoj titullin e gazetës që referua. Se kam faqen e parë, kam vetëm faqen e brendshme. Ke titullin lart. Qofse keni titullin lart. Emrin e gazetës apo titullin e faqes? Jo, titulli është RD apo titulli 1/3 e qytetit do të ndërsirë, izolohen fshatrat përreth. Jo, titulli atëherë Shkodra mbytet, nano zgërdhiet. Shkodrën e mbytën ata që urrejnë. Ai është titulli i asaj atij artikulli. Po zotëri tani unë ja ku e kam. S'është asaj do jeti një gazetë. Ai është titulli që Shkodrën e mbytën ata Dhe që. pse është kjo për nanon, ju a them dhe këtë. Titulli të padet është çohu nga gjumi i qeverisë. Qeveria po ftinte, pse ndodhi kjo? Pse atakuam nanon? Jo, do të kam falë sqaroj. I kthejmë. Atakuam nanon për një arsye shumë të thjeshtë, sepse pikërisht ditën që Shkodra ishte përmbytur, zoti Nanon vajte të bënte inaugurimin e Ndurës. Që nuk ishte fort logjike. Të njëjtën gjë. Nuk është e vërtetë kjo, por bëri mirë Andisi që më nxori prapë aty në atë pikë, sa unë për këtë doja të flisja. Vërtet qeveria ka detyrimin t'i bëjt gjitha këto që tha zoti Oldashi. Detyrimi i qeverisë është. Por ka dhe një diferencë. Sepse unë seriozisht, jo për politikë, po në momentin që po ndodhin gjitha ato gjërat të mërshme aty dhe pas zotin Ramën po gradec, thash, larg qoftë, çfarë do i gjente shkodranët, sigur ky zotëria të ishte kryeministër. kjo spekulon. Mirë, kjo është, do të thuash kjo është e supozuar, dakord, po kur një njeri ditën që Jo, më lart se aq nuk shkon dot liçeni, më shumë se aq nuk ka ku të vej. Jo, them për kujdesin që do të kish. A ka mundësi a ka mundësi të ndesh me fortë se kam jorgjë për një për këto, nuk ka marrë se ka mundësi për të bëhet Rama kryeminist. Punë më zotë. Po i marrë unë kam marrë, jo me të një gjutë. Unë të gjova... Po nuk do të gjoj Rama, nuk du të gjoj me buridheu. Po hitë qofë se mund të thoni këtë. Byll veshët, edhe unë s'doja të një gjoja që a the ti, po... Po mirë, po jo pra unë... Heshtë edhe të një gjova. Unë nuk përmenda Berishën, unë nuk thash që Berisha s'bëri këtë. Po përmenda nuk A mund të thoni pse ndodhi? Ore, a ka mundësi të mdesh këtë përgjigje? A ishte po gradec, a ishte në... Ore, zotëri, ti si do të përgjigjem si do ti, apo si di unë? Po jo më të më përgjigj për këtë që ju thamë. Po unë ti përgjigjem si di unë, më zotëri, jo si do ti, apo zoti Rama. Nuk më përgjigj për këtë, unë të them se unë bëjt të thua pse vajti Rama në po gradec. Unë si di unë, jo si do ti. Mirë, do të më përgjigje atëherë, që ta skemoj me... Të lutem, Edi, ta skedoj në kokën time. Pra, u përmbyt Shkodra se vajti Rama në po gradec. A ka mundësi, jo nuk po them atë. Po atëherë ma thuaj këtë, pse u përmbyt, këtë thua. Po mirë, a ka mundësi të mdesh të flasun sa më unë? Tani lërë për Ramën se vajti Rama po gradec. Ta mbaroj që dhe, po. Këtë se kuptoni ju. Se pa ne dërinë në opozit. Se ju dhe në opozit do të më në bëne me folë. Po të shqitë korrigjoj, pra se ti po më të rrëtë mu. Mirë, do vike për dëja, ca Tu po diskutoj, ke qenë ke për dëja, je? Pasaj se ti pëse ike, po. Kur kam qenë unë, Unë pësjaroj ato që u diskutu këtu, që ju thatë, këto janë detyrimet qeverisë. Po, bravo, një mendim që unë pata.
sepse nuk ka vetëm qeveria detyrime, sigurisht ka pjesën e vetë detyrimeve, opozita, po normal më pratë do flasë më zëti. Po jo më nuk do flasë. Nuk do flasë. Pse ti do më dalosh më për zëtë flasë. Lere të mbarës të jam fjallën pasaj. Dakor. Fol për Ramën, fol për Nanon, që pse ka ikur Nanon vjen tani. Po jo më... Që mbysë se ikur Nanon vjen. Po lejnë... Ka mundësi të mdesh të Nuk flasë. Okej, mbylla. Sepse këtu vërtet i kërkohet kollaj qeverisë së SAP, edhe kur ka bërë gjithë detyrën e saj, dhe i thuhet ke bërë detyrën tënde. Po nuk shihet se çfarë aq pak detyrim sa ka opozita çka ka bërë. Opozita në këtë rast ka vetëm detyrimin moral për dhënë mbështetje. Dhe kjo është më e lehta që mund bëhet. Për të mos hyrë më tej pasaj, sepse unë kam qenë Sokoli ka qenë, kemi qenë me i vend në Torovic, Kargjinatura, ku rrezikoi seriozisht kishte një katastrofë tjetër për Lezhën, dhe nuk një gjumë as në i fjalë të mirë, as nga deputetet e Lezhës, që janë dhe biznesmen. Jo, nuk ta edi, të lutëm, mos të lutëm. Ke pas, unë sot kam qenë më falë që ndërpresë, nuk do politizoj fare, më falë që të presë, se nuk du, sinqerisht më falë. Sot, gjëja para që bëra kur mora veç jam në emision, ula me Gjovalin Kadeli. Po, e qa dhe Gjovalin? Mora në telefon dhe prefektin. Po? Dakor, dhe i thash, shqyqy që e kaluat të situatë, më tha, kam detur 3 ditë rresht, bashkë me ju, aty ku po flasim. Jo, nuk ka ne të rritë. O zotëri, më thëmë që më tha prefekti ju. Që më tha prefekti ju. Po, unë kam qenë aty. Më thëmë që më tha prefekti ju, nuk besoj që më ka gëmjër prefekti. Ka vajtë Gjovalini, kjo është e vërtet, ka vajtë aty për të interesu. Por mos harrojmë që Gjovalini është nga biznesmenët më të fuqishëm të Lezhës. Dhe ndërkohë që erdhën, vjen një lirë Tërbicka nga Tirana, e sjell mjetet. Gjovalin, atëre me që hape këtë bisedë, shiko, çfarë janë derdhur. Por s'kam gjë me Gjovalin, se kalon kryetari më zoti. Nuk besoj se Gjovalini ka dëshirë. Ka dëshirë. Gjovalini ka qenë, Gjovalini ka derdhur fondet. Do të mbytet Lezhë, por jo, se ka shpinë vetë. Ka derdhur fondet, mos e kalojmë ku kanë qenë. Po bëjmë interrogatori ku ka qenë Gjovalini Kadeshi tani. Njëri ka një anë nuk e ka Kadeshi, e ka Kadeli, po. Kadeli. Një anë të digës apo në anën tjetër. Keni qenë anë të ndryshme se keni pa njëri tjetërin. Pozitën që ka mbajtur kryetari i Partisë Socialiste, sepse unë jam deputet dhe unë merrem me politikë zotëri. Nuk merrem me mbajtje argjinatura siç jam detyruar të bëj këtë ditë, unë merrem me politikë, kështu që dhe politikë do bëj. Dhe kur kryetari i opozitës, në vend që të shprehë qoftë edhe një fjalë, mikën në Pogradec, dhe më thotë të hapen kutit, unë nuk mund të ri pa reaguar. Le pasaj kur shoh dhe gjëra makabre, që nuk i thot Rama, po i bëjnë, Fevziu, mos bëj kështu një sekond për të marrë. Po po fundus e tema se ka temën tjetër. Jo, mërzit e Fevziu tani. Se edhe televizionet që kontrollon Rama, nga gjërat më banale. Fundemi tek tema se kishim temën pse ndodhi. Ka një gjë që po do thoja të vetë, do e kam me Ramën. Dalin e kërkojnë, mund të ta them të normal, sepse është e neveritshme për mua, nuk e di. Si e shihni? Del një televizion dhe kërkon ditën e parë, donte patjetër një viktim. Dhe hape me lajme, viktima e parë. Po se mbytën televizionet, si bjerë televizion. Po nuk mbyt askush, mërzëti. Zoti Fevziu, kërkonin viktimën, mërzëti. Me zorë. Një nga ato të paknaqurit që e nxorën prapë një televizion, s'po ja them emrin, se tu bëhet edhe makabër edhe qesharake kjo punë. Morë një qytetar sot paknaqur, që është normale që do ketë të paknaqur, sepse nuk mund të jetë perfekte çdo gjë. Dhe nxorën qytetarin që thonte jam i paknaqur sepse ujin që na kanë sjellë pa shije mërzëti. Këto janë banalitetet, është banalitet për të tregon seriozitetin e kësaj opozitës. Për para se zoti Zeqot të sqaroj kuotat e hidrocentraleve që janë detaj teknike që ai di sigurisht më mirë se të gjithë në tjerët. Ka një gjë këtu. Ku ishte thelbi asaj që tha zoti Paloka? Në raste fatkeqësisht të tilla, ka një reagim që është më i gjerë se sa një parti politike. Sigurisht që përgjegjësia kryesore është përgjegjësia e qeverisë. Por, ndodh një fenomen, sepse ngjarje të tilla kemi pasur edhe më parë. Ndodh një fenomen solidarizimi njerëzor. Zoti Paloka përmendi një emër biznesmeni. Unë do doja t'i falenderoja të gjithë. I kemi marrë në 1 natës, 2 natës, 3 natës. I kemi ngritur nga gjumi, kanë ardhur me të gjitha mundësitë e tyre për ta ndihmuar. Dhe ky është solidaritet. Ka pasur qytetar pas një lidhje politike me ne. Përmendi zotin Trebicka. Ilir Trebicka nuk njihet si ne lidhje afërt e PD-s, përkundrazi. I ka pasur lidhjet me tan, por meriton një falënderim publik, sepse jo vetëm që ka ardhur në 2 natës, po ka hyrë në ujë i gjithi vet,
duke punuar aty te diga e Torovicës. Ka një solidaritet. Dhe pse ngre zoti Paloka politikisht të çështje? Sepse 5 ditë rresht në Shkodrën nuk pam një deputet të PS-s. Do t'ishe krejt normalit vinin, zoti Ramaz Lëpi. Deputet të Shkodrës. Erdhi vetëm Fatmir Toçi, për cilin nuk kam asgjë kundër, po Fatmir Toçi erdhi të bliste librat. Erdhi të merrte lekët e librarive, u gjen në Shkodrë dhe bëri deklarat. Ndërkohë, kryetari i Partisë Socialiste ishte në Pokrades. Zoti Ollashi. Deputetët e Shkodrës nuk u dukën. Ju bëri thirrje, shikoni buxhetin, zoti Fevziu, dje në mëngjes, përmes televizionit tuaj, kam dalë që në orën 7:30 mëngjesit vetëm nga një merak, nuk nxite gjumi. Më doli gjumi herët në Shkodër, dhe dole në televizor për një arsye, se e dija që do vinin, se doli dielli. Doli dielli dhe e dija që do vinin në Shkodër. Pra, ndërkohë që socialist, demokrat, të pa angazhuar, qytetar, biznesmen, ushtar, politikan, të gjithë ishin në Shkodër. Po të dukeshin thonin një llaf më burr. E vetmja gjë që presin është ajo që e tha Gramozruçi në parlament dhe që zoti Paloka nuk e thot. Qindra të zhdukur, tha Gramozruçi. Ku janë? Qindra të zhdukur, prandaj janë nekrofilik. Sepse ndërrojnë vetëm të zhdukur. Ndërrojnë njerëz të vdekur mbi cilët këta mund të hipin. Këta ndërrojnë kokalla mbi cilat mund të gjiten pushtet. Dhe nuk ka, zoti Fevziu, nuk ka gjë më makabre. Nuk ka gjë më makabre se sa një opozitë që shikon ëndra me kocka mbi cilat mund të gjiten pushtet. E pam edhe, shiko, Sokol, të lutem. Unë nuk kam votuar Ilir Trebickën. Unë kam votuar ty. Unë zgjidhjen e dua nga ty, jo nga Ilir. Nuk më ke votuar, po pra këtë po them unë. Unë si qytetar ose Artan Lame. Ti ke votuar Shkodrës. Po lejmë tani më kupton çfarë po them. Unë si qytetar kam votuar ty, nuk kam votuar Ilir Trebickën. Mos më thuaj këtu erdhi bravo qoftë Ilir Trebickën, nuk dua ta di fare. Është turp madje. Po them ti si politikan pse s'erdhe në Shkodër, nuk po them ti si politikan. Është turp që ti si politikan, ti si përfaqësues i opozitës. Pse s'erdhe në Shkodër të nxirrë një kohë vuj. Unë nuk dua që as ti të shkosh në Shkodër ta sillen në Tiranë. Unë nuk dua që as ti të shkosh në Shkodër. Unë dua që ditën që ndodh ajo, pa hequr gravatat, sepse gjithë ka dalë ky teatri tani që shkojnë gjithë në Shkodër, heqin e gravatat që duket sikur janë kanë përveshur mëngët. Jo më valla, unë dua që ti të rish Tiranë me gravatë dhe të zgjidhësh hallin atje. Nëse nuk e zgjidh, do të ke dështuar. Ti tani më thua që merri Ilir Trebicka dhe morën telefon. Po ç'do bëj Ilir Trebicka? Nuk kam dështuar. Ç'do bëj Ilir Trebicka? Ta marrësh ti telefon. Po jo ti ta marrësh, po kush do ta marrë telefon do ngrihet. Duhet japi dorëheqjen kryeministit anglis, i Gjermanisë, i Spanjës. Ore zotri, unë po të them, të lutem. Unë po të them, nga të gjitha ato pset, nuk më përgjigjet në asgjë përveç faktit. Tu përgjigja me të gjitha. Të thash që prurë, ja të ri përgjigjem. Tu përgjigja që prurët në liçenin e Shkodrës ishin të jashtëzakonshme dhe rritën kuotën e liçenit nga 8 në 10. Po, ka thënë ky para 200 vjetësh vllai dashur. Pse në 200 vjet çfarë përveç komandantit nuk u bë asgjë tjetër. Përveç një komandant, ai po i dorë të ngelet ai komandanti. Përveç atij vllai dashur nuk u bë. Në momentin që dështoi dhe ai që nuk e mbajtën dot me atë sistem që ngriti ai të digave dhe të atyre, është përmbytur kaq. Dhe ky po ti gjatë do thuash mua që Bill Clintoni duhet jepte dorëheqje se u përmbyt një ordinësi atëherë. Bëj para, shiko, një nga dëshirat tona, të lutem. Kemi një dëshirë të jashtëzakonshme. Fatkeqësi natyrore. Këtë do të them. Ja të ta them edhe këtë. Po çfarë do të thuash? Ja të ta them. Është mania jonë shqiptarëve që sa herë na ndodhin gjëra të këqija, të mundohemi të gjejmë shpejt e shpejt paralele për të thënë që shikoj se edhe atyre ju ndodhi. Nuk të shpëton kjo nga asnjë gjë. Ti ke përgjegjësinë tënde, me që po më sill shembull ndërkombëtar. Është përmbytur gjysma e Lombardisë tani që flasim neve. Dhe Lombardia është një fushë gjigande, nuk ka asnjë as kodra as male, prit një minutë. U përmbytën gjithsej janë përmbytur 100 shtëpia. Sepse nuk kanë ndërtuar atje ku nuk ndërtohet. A ka mundësi të sqarosh këtë gjë? Do ta them edhe atë do ta them, sepse kur të them zgjidhjen do të them edhe këtë. E dyta, u përmbyt Lombardia, po nuk u përmbytën pjesë që ishin të mbrojtura me diga me dreshe i tanë. Këtë pjesë ju e shkatrua dhe nuk ja bëni dot, nuk ka perëndi në botë që t'ja bëni diku tjetër. Të lutem. Një sekond, do të bëj një pyetje ke Lombardia, të bëj një pyetje. U mbyt Lombardia? Çfarë deklarate bëri lideri i opozitës majt italiane? Ja, prapë ka me opozitën. Një sekond. Çfarë dole? Do të thoshë me zgjedhur lideri i opozitës, kam zgjedhur qeverinë. Apo ka një dua nga ty për plazh. Unë dua zgjidhjen nga ty. Unë si qytetar kam zgjedhur ty. Ti më thua
i morën telefonin Ili Trebiskën dhe më dolin telefon. Edhe pa i këtë ti do vinte Ili Trebiska, se Po të vinte dhe Edi Rama, më këtë po të themur, mos More lërë Edi Rama, mos do të vinte Edi Rama, se është lider opozitës, është njeriu që pretendon. Ti ka ardhur, zoti Lame, ti ka ardhur këtu si përfaqësues. Ti ka ardhur këtu si përfaqësues i Edi Ramës. Ke ardhur këtu si përfaqësues i Edi Ramës dhe jo si përfaqësues i Sultan Mehmetit që ke marrë me vete. Je shtet. Ke ardhur si përfaqësues i Edi Ramës dhe përgjigju si përfaqësues i Edi Ramës. Kryetari partisë tënde, kur mbyt Shkodra dhe kur doj Stambolli, ku po krije? Këtë më thuaj. Kur mbyt Shkodra nuk është dikur Stambolli akoma. Kur mbyt Shkodra dhe kur po digje Stambolli, ku po krije kryetari jote? Nuk ta zgjidh kjo, nuk ja u zgjidh qytetarëve kjo. Ja u zgjidh ti që je ministër, që ke telefonat në dorë dhe ligjet në dorë, si do e shpëtosh këtë? Dhe pse u mbyt? Pse e le të mbytej një? Pastaj si do e shpëtosh? Sepse u mbyt ta shpjegova. Se çfarë masat mora ti shpjegova. Jo më zotëri. Çfarë solidariteti kam gjetur ta shpjegova. Të shpjegova dhe një mungesë të vetme. Që është mungesa e makaronave. E cipës së fundit nga kryetari dhe nga përfaqësuesi politik partisë tënde. Ore që ka buri më i keq i botës ai. Ti duhet të bësh rolin tënd duke i thënë shqiptarëve që unë nuk i lash të mbytej. Ti vlla për mua sot, ti sot për mua Edi Rama. Kaq lëre këtë. Po mirë jam unë. Ti përfaqësuesi i tij, mi vazhdo me Edi Rama. Për kuotat, m'fal. Ose po pse një sekond, ty duket normale që ai vati në Pogradec e flisë për po lere më ore Edi Rama, ore duket normale, ma thuaj, kur të bëhet kryeministër Edi Rama, bëhet me kam një pyetje. Edhe unë do vazhdoj ta bëj copse, edhe unë prapë shuhem opozitar. Ai vati në Pogradec dhe tha ta hapen kuti, ti je dakord me këtë? Nëse ti je dakord, ti më thuash tani çka ka thënë kryetari i komunës Maliqit. Po mos doj zoti Rama fare të shkojë te Përmbytja, çfarë do thoni? Po si dakord administrimi. Atëherë në këtë rast mos mbaj anë edhe Zoti Fevziu. Në këtë rast populli shqiptar që është një popull i mençur, ka një shprehje që përdoret uniform nga Vermoshi deri në Konispol. Thon sos gomari që na ngordhi po sa lën ratas mizat. Po kush e ngordhi gomari? Atëherë të flasim një sekond. Ja, 1 minutë, prit. Po. Shikoj, kemi deviju kod Skodit, me thënë, këtu e di shumë mirë se gjithë na marrë me politikë. Ai kishte një program protestash e ndërprej, u bëre një dhe ka ndërprej. Po mirë, ore filloj për inerci tash. Po ti intelektualisht, intelektualisht nuk duhet ta pranosh. Intelektualisht nuk e pranoj dhe prandaj për inerci filloj një dhe ndërprej. Që këtu bëj nami ai llafos. Ti ke thënë, tjetri ka thënë ndërprej. Po piqe qiqra në Pogradec. Po ti e di shumë mirë që ajo për inercit një programi filluan disa proteste që unë Zoti Zogaj, ne kemi qenë për vite të tëra bashkë parlament. Jo, një sekond, dhe kemi kaluar dhe situatat qia, dhe edhe unë edhe ti kemi lënë punë dhe kemi vajtur atje. Shiko, ne majmë një gjest të Gërdecit, një dorë të Edi Ramës mbi supin e Sali Berishës, për cilin ka bë komentet mëdha. Ç'ka komentet? Doli të tha ky i vrau. Tani vjetë, unë kam të gjuhë, kur erdi Edi Rama, se do t'jemi tani, se edhe, a i ke dhe në ujgomarit, se a ke dhe në grovë, jo, po pse a ke dhe në ftoht, keq, erdi vjetë, shumë nga ju këni thënë, po vjen me ndjerë, dhe me thënë, përfitimin mbi fatkeqësinë e tjerëve. Jo se kemë thënë. Po ma është thënë vjetë disa herë. Po nuk është thënë sepse nuk na la zoti Rama dhe thonin se nesër e ndërroi. Lere opozitën të mos e kryejë detyrën. Dgjoj, se ma hapën historinë e Gërdecit. Jo zoti Fevziu. Jo ja të kontohet asnjëherë se ma. Historia e Gërdecit është identike, jo nuk është qesharake. Është absolutisht se nuk është qesharake. Është qesharake. Nuk është qesharake sepse është fotokopje. E kujt më? Ta them unë. Çfarë ndodhi Gërdec? E nxorë kjo Gërdeci. Ore zotëria, mund na përgjigjeni për këtë? Gërdeci o zoti Lama më përgjigj për këtë. Jo, më vjen keq se detyrojmë tani. Atëherë të ulet Fevziu aty çon drejtori i emisionit. Po, hajde. Po, Fevziu ta ka thënë 2 herë. Fevziu ta ka thënë 2 herë. Fotokopje Gërdeci me Shkodrën. Janë fotokopje për një arsye shumë thjeshtë. Sepse është politik e vdekjes, politik e nekrofilisë. Ju lini për shtypin, si s'keni problem tjetër. Shkon Saliut, tentuar, jo se ju s'keni qenë atë kohë. Përsoja tentojnë atë kohë të ngrinte një fitore elektorale mbi spekulimet e 26 të vdekurve në Gërdec. Dhe mori përgjigje që mori pikërisht Gërdec në fillim, ku humbi me 70% dhe e mori gjithë Shqipërinë. Të njëjtën gjë po përpiqeni ta bëni tani shos. Dhe po uroni të vdesin njerëz. Nuk ka gjë më të tmerrshme se kjo. Ke dalë dje ke thënë. Zoti Zogaj, po të them që Gërdeci
u përpoqët Partia Socialiste mbi të vdekurit e Gërdetit. Ti s'ke qenë atëherë ç'ke. U përpoqët mbi të vdekurit e Gërdetit, spekulonte dhe të fitonte zgjedhjet. U përpoqët përpara një javë me 4 fëmijë të suktit. Me 4 fëmijë të suktit. U çuan Eduard Trokitën në parlament për 4 fëmijë të vdekur. Dhe tani shkurojnë, si shuruan me zërin e kryetarit të grupit tyre, që të ketë të vdekur në Shkodër në mënyrë që këta zotrinj e PS-s t'ju shkëlqojnë buzëqeshja dhe shpresojnë si pushtet. Do të zgjojnë politikë nekrofilike. Përshqesimet e zotit Zogaj, dhe në përmbledh tas lutem. Përshqesimet që kishte zoti na lënë rat po kërkoj. Përshqesimet që kishte zoti Zogaj në lidhje me kuotat apo me pjesën e Po lej këto tash edhe ata, çfarë do të thotë? Çfarë do të jemi përgjigje? Do të them që kesh në fillim të muajit nëntor, para fillim të reshjeve, duke patur parasysh dhe parashikimin e reshjeve që mund të vinin, për të dy rezervuaret që zoti Zogaj referoi, ka pasur kuotat 171 për Komanin dhe 73 për Vaun e Dejes, që kuota e rekomandueshme sipas rregullores për të punuar është rreth 174 për pjesën e Komanit. Ne kemi pasur 171, pra 3 metra më poshtë se sa niveli që mund të punohet. Dhe për Vaun e Dejes kemi pasur 73 nga 74 që bëhen zakonisht për të punuar, sepse parashikonin brenda këtij rreshje. Por do t'ju them diçka tjetër, që këto dy rezervuare unë e thash fillim, kanë një kapacitet shumë të vogël, nga 500 milion kilowattor, që po ta kthesh është e barabartë me 5 ditë derdhje ujë që shkaktohet gjatë shkarkimeve. Dhe në këtë kohë kanë ardhur reshje në pjesën e Komanit rreth 2500 m3 në sekond nga Valbona. Pra, janë reshje, unë do ta theksoj këtë fakt. Janë prurje të tilla, të cilat i referohet te rregulloria. Rregulloria kur është ndërtuar thotë, nëse arrin këto prurje, pra kjo është maksimalja, dhe kemi arritur maksimalën këtë vit në prurjet anësore të Komanit, dhe 1700 kanë qenë në pjesën e Vaudejës. Pra ka pasur në total në të treja 4500 m3 në sekond prurje orare. Dhe ne kemi derdhur maksimumin në të kohë 2200 m3 në sekond. Pra gjithë pjesa tjetër është mbajtur nga këto nga kaskada. Më shumë vjet apo si vjet? Të lutem. Sipas më shumë është derdhur vjet apo si vjet? Jo, vjet apo si vjet kujt, sepse jemi brenda një viti, sepse edhe kjo duhet parë sepse i referohemi vjet apo si vjet kur jemi brenda një viti, sepse po pra në janar apo tash. Për sa i përket disa prurjeve momentale, është derdhur si vjet, është derdhur vjeta 0 në 2500, tu ka qenë luatje, 2300, 2500 ka qenë edhe vjeta si vjet metër kub në sekond. Po si shpjegon ju që vjet që keni derdhur një lloj afërsisht, vjet pas një përmbyt si vjet jo thonë ta. Po të lutem, këtë po të shpjegoj. Niveli përmbytjes është shumë i lartë këtë vit. Që do thotë nuk është vetëm shkarkimi. Kjo derdhje që është bërë në këtë kohë ka qenë në kohë të shkurtër. Pra unë ta përmenda edhe pak më parë. 2-3 ditë ka vajtur niveli i shkarkimit në 2100 m3 në sekond. Pastaj ka kaluar në 1450. Por do të theksoj edhe një fakt tjetër, domethënë, që për atë që u referuat ju, pjesës së kuotave, do të keni parasysh që Fjerza në fillim të nëntorit është në vlerën 280 metra. Pra është vlera më e mirë që duhet mbajtur për të ruajtur një rezervë elektroenergjetike për pjesën tjetër të dimrit, sepse në këtë vlerë fillon të bie rendimenti i agregatëve dhe është e rekomandueshme të mbahet në këtë vlerë. Pra, do të them që rezerva duhet sigurohet. Është se është shprehje që ju përdor pak më parë, domethënë, punën e ujit, ujin ngrohtë apo i ftohtë. Këtu domethënë se përgjegjësia jonë është për ta siguruar këtë energji. Do të them që rreshtet e këtyre ditëve që kanë në fillim të dhjetorit. Pra, këto prurjet që kanë qenë në Fjerzë, mesatare 1330 m3, është 10 herë më lart se sa e njëjta periudhë e vitit kaluar. Nëntorin e thashë është 3.5 herë më lart sepse e vitit kaluar. Në gjithë statistikat që kemi, nga 1948 që janë prurjet e drinit, deri sot 2 janë vitet me prurje më të mëdha. Është viti 1962-63, dimri 62-63 dhe ky. Njëri ka qenë me 364, ky është me 340 mesatarën vjetore. Kur mesatare vjetore shumë vjeçare është 190. Pra jemi gati në 2 fish të kësaj vlere. Do të shpjegoj diçka tjetër. Për ta bërë më të qartë pjesën që u fol për pjesën e shpërndarjes, lidhje shpërndarjes me përmbytjet. Që nuk e kuptoj sepse dëgjova dikën në parlament që po fliste, nuk më kujtohet emri, që thoshte që këtë punë mund ta rregulloj vetëm ende rregullator. Por këtu nuk ka asnjë lidhje, sepse ne jemi për të detyruar të sigurojmë energjinë elektrike për konsumatorin. Dhe derisa jemi detyruar ta sigurojmë të energji ose nëpërmjet prodhimit, ose nëse nuk ka prodhim, duhet ta blejmë ne për t'i dhënë shpërndarje këtu. Është deklarata rregullatore që rregullon këtë punë. Por ajo çka është të vit, ne po arrim në një prodhim 7.4 miliard kilowattor.
Pra është rekordi që kjo kaskad ka nga ndërtimi i vitit që është vitit 85 që është në tore fundit komani dhe deri më sot. Rekordin parshëm ka qenë 5.7 miliard. Si vjetë parim 7.4, kur prodhimi mesatar shumë vjeçar është 4.5 miliard. Pra nuk ka të bëjë me atë që ka mund të themi që privatizim shpërndare, ne prodhojmë energjinë. Nuk ka shumë rëndësi. Spotet publicitare kemi për pjesën e dytë. Jemi kthyer sërish në transmetim të drejt për drejt në këtë emision të fokusuar tek përmbytjet e veriut, menaxhimi i situatës dhe pse ndodhi kjo. Zoti Lame, meqense insistuat disa herë dhe tha do ta jap unë zgjidhjen time se si shpëtohet, po pres që të ma thoni. E thënë kështu si e thua ti, duket sikur unë kam ndonjë as në mëngë. Jo, po i the çfarë zoti Oldashi që ja. Puna është që në Shqipëri të gjithë i dinë gjërat përveç atyre që duhet i bëjnë. Të gjithë i dinë gjërat përveç atyre që i kanë dorë dhe duhet i bëjnë, që nuk i bëjnë. Pastaj sa bien ata nga fiku, din dhe ata t'i bëjnë. Por nuk di t'i bëjnë prapa i radhës që i pën fikut. Çështja se si zgjidhet kjo histori fillon nga çështja që nuk u tha këtu, pavarësisht problemit të Ramës sipas ka qenë Pogradec, që ka të bëjë prapë me çështjen me peshën e qeverisë dhe me çfarë ka bërë dhe nuk ka bërë në këto vjet. Në këto vjet, qeveria e di jam i bindur që një dy gjëra njerëzit do mërziten sepse i kanë dëgjuar 100 herë. Qeveria lejoi të zhdukeshin pyjet. Dhe këtë nuk ja bëjnë dot njeriu përsipër. Qeveria lejoi të ndërtohej kjo qeveri dhe gjitha qeverit, po sa më shumë se të tjerat, kjo qeveri lejoi të ndërtohej në zonën fushore. A janë në gjendje zoti Oldashi të ulet si ministri i punëve publike dhe si antar i kabinetit dhe si një nga ato figurat që besoj që kanë çik pesh tek Berisha. A janë në gjendje që duke ulur bashkarisht ke këto komisionet e frikshme teknike që përmenda ke ky para 200 vjetëve. Të bien dakord, po, që këtu ka një popullsi që duhet të shpërngulet nga ajo zonë? A do kenë ndonjëherë kurajon? Nëse kanë kurajon, t'ia thon këtij milleti që po, janë kaq mijë apo kaq 100 familje që duhet të ikin, sepse kjo zonë çfarëdo që të ndodhi do përmbytet. Nëse nuk ja u themi këtyre njerëzve që do përmbyteni gjithmonë, çfarëdo që të ndodhi, por duhet largoheni që aty ata do vazhdojnë të përmbyten. Vazhdojmë më tutje. Pra tham çështjen e pyjeve. A jemi në gjendje që të shpenzojmë para për të rimbjellë pyjet? A jemi në gjendje të shpenzojmë para për të digat, për të riparuar dhe bërë argjinaturat e reja që u shkatruar në këto vite? A jemi në gjendje të ringrem sistemin e vrojtimit, monitorimit? I bëj një pyetje drejtorit Keshit tonë. Ku i merr të dhënë ati se ku bie se përfshirat që bien? Ku i merr? Jo, dua ta dëgjoj. E para i marrim në disa stacione meteorologjike. Të kujt? Të vendit. Më thuaj një. Me të Alpë. Është kjo që po thot drejtori, është një privat, sepse shteti e ka shkatruar të gjithë sistemin e vrojtimit dhe të monitorimit. Të lutem, pastaj thuaj, të lutem. Nëse më bëre pyetje, unë ta vazhdoj pak domethënë. Tani, i gjithë sistemi, sidomos në veri, të lutem, sidomos në veri, i gjithë sistemi i vrojtimit është zhdukur. I gjithë sistemi i monitorimit është zhdukur. Për të thënë tani sepse të lutem Fevziu. Po të lavdërosh tani Enverin të marrin për komunistu, nuk po merrem me Enverin, po shkoj sa më thellë se Enveri. Kjo është një nga fletët e monitorimit e kohës Italisë. Monitorohej moti në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë ishin pikat, në kohët Italisë 5 herë në ditë. Këtu janë fletat monitorimit të motit 5 herë në ditë në kohët Gjermanit. Shife datën 16 i 12 1943. Gjermani monitoronte, qeveria që isha atëre, në mes të luftës, gjente kohë... Do të hapë Weather Channel të një. Gjente kohë të monitoronte motin. I gjithë veriu sot nuk ka asnjë sistem monitorimi se çfarë ndodh. Dhe këto, me qëra Allah, ke shkatrimi i sistemeve, këto fleta, mua mi kanë sjellë shtëpi me vandak të tërë, sepse flakën tani që prishen institucionet dhe mua më erdhi keq ti flak, kam vandak të tërë. Më erdhi keq ti flak, sepse tani që po mbyllen institucionet dhe po privatizohen, dhe që ndodhin këto që ndodhin, tani përfundojnë ke shtëpia ime. Vazhdojmë tutje. I ke deklaruar dhjetor se i ke koleksion paleje? Po, jo, edhe letrat e paleje. Do vi merri edhe letrat e Ka ligj për koleksione, zoti Lama. Po mirë tani, unë mendoj që kjo që them, mua më dhëm shpirti. Si gjeri shkoli, ja? Unë ta vlerësoj atë, po ka ligj për koleksionin, do ta deklarosh koleksionin. Në dhjetor të 43-shit ta haj dreqi në kulm të luftës me meçeurin e maleve, ky mas tek këtu se 5 herë në ditë
se si ishte moti në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë ishin stacione. Në 2010 ne kemi mbyllur gjitha. Jemi në gjendje ta rihapim këtë sistem, ta ringrem me gjithë kostot, jemi në gjendje ta ringrem. Ka mati satelitore dhe? Ore zotri tani, jo më zotri, duhet atje në vend, njeriu, sepse ishte dhe nuk është më. Dhe këta që janë satelitore do t'i bëj një pyetje tjetër drejtorit unë. The që i kishin parashikuar që 2 muaj përpara. Çfarë kishte parashikuar 2 muaj përpara? Lutem, nuk ishte parashikimi 2 muaj përpara, sepse nuk kemi parashikim për 2 muaj përpara. Ishte i disa ditëve më para. Dhe 15 ditë ta ep Weather Channel. Atëherë nëse ishte 15 ditë përpara, çfarë bëri qeveria? Që sa deri sekondën e fundit tha çdo gjë është e rregull. Të lutem. Pra, nga një anë nuk funksionon sistemi se nuk e kemi, nga ana tjetër, edhe kur merren të dhëna nga burimet të tjera, prap nuk funksionojnë. Në qoftë se ne nuk jemi në gjendje të rregullojmë këto dhe një vandak gjërash të tilla këtu, jam i bindur që unë si vitin tjetër do jemi prap këtu, e pas vitin tjetër, e pas vitin tjetër. Unë dua, pyetja e fundit që do e bëj zotit Olldashi dhe e mbyll është kjo. Keni ndërmend të vini dorë ke digat dhe tek argjinaturat dhe tek pritat malore dhe tek pyllëzimi dhe tek bërja e pritave anësore të lumit të bunës dhe tek bërja dhe gërmimi i bunës duke u marrë vesh me anëzisë, nuk e bëni dot vetëm si shtot Saliu që do gërmoj bunën dhe duke bërë barierën që nisën austriakët në 916 dhe që nuk mbarua që mbronte qytetin e Shkodrës sepse e lanë për gjysmë për shkak se e lanë nga lufta. Në qoftë se do i bëni këto dhe t'ju thoni njerëzve që duhet ikni që aty, në qoftë se nuk bëni këto, neve do vim gjithmonë këtu dhe do përfundojmë kjo ekuilibri tjetër i verdh. Kjo është zgjidhja për atë zonë. Në gjykimin tim. Okej, me që më drejtove në fillim për këtë. Unë të përmenda një, dhe nuk kemi në i pargjykim sepse është institut privat, apo jo, privat për tjera. Por ne i drejtojmë marrin dhëna dhe prej Ministrisë të Mbrojtjes për të marrë këtë detim. Edhe ajo nga privati dhe nga interneti. Por do ta nisë për atë që më thatë për nga dinit të dhënat. Ne e dinim të parashikim dhe prandaj e theksova në fillim. Pra do ditë për të ullur nivelin e komanit të Vaudes, sepse ato kanë rezervuar shumë të vegjël dhe mund të ulem shumë shpejt brenda ditës. Dhe ne kemi ullur komanin në atë vlerë, sa për gjatë gjithë muajit nëntor ai tragedi që qarkullon nga komani për në Fierz është bllokuar. Është bllokuar në mes lumit. Nuk ka punuar gjatë muajit. Sepse kuota ka qenë shumë ulur, deri në 170.5 për të mos punuar. Nuk mund të arritet punonte sepse për shkak të rreshjeve. Pyetja ta bëra për të dhënë ndihmë, që ti kërkosh qeverisë të ngrej sistemin. Edhe unë do të jap një shpjegim. Jo, do të jap një shpjegim. Ai ngren dot prapa si ngren. Mbaron, do të jap një shpjegim. Nëpërmjet ministrisë tonë, Ministrisë së Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjisë, në lidhje me Ministrinë Norvegjeze të Afareve të Jashtme, është lidhur një marrëveshje e cila unë kam draftin sot në zyrë për të lidhur kontratë nëpërmjet Institutit të Energjisë të Ujit dhe të ambientit për të vendosur stacione meteorologjike në gjithë pellgun ujëmbledhës të Drinit. Ja që u dashkam pra. E cili do aplikohet që vitin tjetër. Dhe kam vlerë rreth 2.5 milion euro. E cila jo vetëm për matje dhe parashikimin, por kthen këto rreshje se si do vinë në prurje. Pra, nga ana jonë kjo është ka filluar puna për të bërë të gjë. Dhe dua prap t'i kthejmë gjendjes në cilën kaluam. Sepse, po i them në njërë, për ato që pyeti Zoti Zoga në fillim. Sasia e rreshjeve që ka rënë gjatë muajit nëntor në pjesën e Permbytjet ka qenë 454 mm, që do të thotë gati gjysmë metro në një pellgu i mbledhës shumë më të madh se Shkodra që është sot. Niveli i rreshjeve të shiut në zonën e Shkodrës gjatë muajit nëntor ka qenë 2 fishi i nivelit mesatar të 10 vitet të fundit. Po mirë ti, të lutem, drejtor, ti me tënde një rregull, mbaron detyra jote këtu. Pra jo, pra të çfarë ju pyetët. Ne ju jemi duke bërë një investim, duke bërë një investim do t'i rindërtojmë. Pra, i pas kemi prishur kod, është shumë modern dhe i cili do t'japi të dhënat. Që shkatruan i hodhën në rrugë dhe tani minut dalë. Do vejmë në Norvegji i bëjmë tani. Me që jemi të pjesa fundit. Për procedurë. O zotëri, ka procedurë në parlament, nuk ka procedurë. Një sekond, po se ka një parlament për procedurë. Nuk ka procedurë. Jo, ka një problem. Flet zoti Rasani, flas unë, flet zoti Zoga, flet zoti Paloka. Pastaj kur flasim të gjithë ne, flet paralelisht zoti Lame dhe kjo nuk i llogaritet si kohë. Zoti Rasani. Po s'gjith hallin më lere kohë. Më lërë të them si të ta zgjidhë. Arasani, si zgjidhet, se një tur i fundit është nuk kam po. Me që është tur i fundit. Pata i koment shumë mirë që tha, ju po silleni si impozit, nësa pala tjetër po sillet si në opozit, vetëm po kritikon. Kjo ishte ajo çka mora si koment dhe mendoj që çike drejt, por
mendoj që po tregojmë një përgjegjësish për një problem kaq të madh. Do i them qoftë për të kaluarën time, do i them një minutë asaj që tha zoti Zeqa. Unë jam absolutisht kundra projekteve të tilla që kesh ndërton stacione meteorologjike. Kujton kohën e profesorit nderuar, një nga specialistët më të mirë digave në Shqipëri, por specialistët më të mirë digave, jo nga menaxherët e keshit, i cili mundohej të bënte gjithçka, mundohet të bënte fabrikë për riparimin e transformatorëve, mundohet të bënte diçka. Keshit nuk i duan stacione meteorologjike. Ajo është një projekt ta mbaroj. Nuk të ndërpreva. Ai është një projekt i cili ka nga 8 vjet në kesh, edhe çdo drejtori i sjell si projekt dhe unë nuk mendoj që ai projekt duhet. Për sa kohë, korporata elektronikë shqiptare nuk ka ende një qendër dispečer vetëm, nuk ka çaj duhet ajo. Nuk jemi më në kohën e letrave që nxori Lamja, që merreshin telefon ose atë që kam thënë sot një koleg shumë i nderuar për socialiste që tha babai im ka qenë në ndërmarrjen e ujrave në Lezhë dhe merrte 3 herë ditë telefon ministri për dhënë nivelit. Jetojmë në një periudhë tjetër, jetojmë në një periudhë kur mjafton të futesh në iPad dhe kontrollon se kush është niveli në gjitha ujrat. Dhe prap pa e di ujë këtë. Nuk mjafton dhe prap nuk mjafton. Ajo çka ne duhet mendojmë nuk është situatë, nuk është një problem i cili zgjidhet thjesht në studio televizive. Mendoj që një nga problemet kryesore është sepse unë jam i bindur që më shumë emisione keni bërë ju zoti Fevziu, nuk do të bëj si kompliment asnjë gjë, sesa janë mbledhur komisione në parlament ose në institucionet përkatëse përgjegjëse për diskutuar për këtë problem. Unë po shikoja sot në internet se çfarë bëhet Komitetin Evropian. Thjesht për problemin e përmbytjeve. Dhe është një projekt i cili ka filluar në 2009, është diskutuar që në 2004 dhe ka filluar 2005, 2004, 2009, 2015, pra i duhen 6 vjet, unë nuk i kam të dhënat e 1916-s, po. Është një projekt 5 vjeçar i cili do merret vetëm me planin e menaxhimit të gjitha burimeve ujore dhe kritikon Spanjën dhe Italinë që nuk i kanë filluar ende këto projekte. Pra është një projekt 5 vjeçar i Komitetit Evropian. Duhet të hyjmë në projekte të tilla. Është shumë e lehtë dhe të mos kalojmë direkt tek masat, që shumë e drejtë kjo që tha zoti Lama ose që tha dje kryetari i Partisë Socialiste. Zoti Rama që të fillojmë pyllëzimin. Radh parë marrin masat për ato pylle që kanë ngelur, për ato pyje që kanë ngelur që mos vazhdojnë dëmtohen. Nuk është çështje që zgjidhet thjesht. Unë po shikoja sot, ishte material shumë mirë që përgatitur botoi zoti Arben Imami nga gazeta dhe ai merrte një shembull shumë mirë, merrte shembullin e kushtetues gjermane. Para një viti Gjermania, ai vend i cili kishte pasur 40 ca vdekur dhe nga përmbytje. Nga përmbytjet, ai vend ka ndryshuar kushtetutën. 3, dakor, do nga në një vend tjetër afër. Ai vend ka ndryshuar kushtetutën dhe thotë, unë lejoj deficitin buxhetor deri në 2% në kushte normale dhe në momentet që ka përmbytje, dhe në momentet që ka gjendje të jashtëzakonshme, unë lejoj që të kaloj këtë deficit. Pse? Sepse po vihet gjithnjë më shumë sot në të gjitha vendet dhe ne po e kuptojmë, por ne e kuptojmë vetëm në momentin që kemi përmbytje. Është bërë shumë e vështirë që të nxirren problemet, që të nxirren fonde, të merren fonde. Unë nuk e di kush janë fondet që u dhan vjet për përmbytjet. Sa kanë qenë këto fonde dhe ku shkuan këto fonde? Nuk e kanë vetëm qeveri. Sa shkuan 2004, sa shkuan 93, sa shkuan në 20 vite ne bëjmë të njëjtin gabim. Unë do propozoja si masa, dhe përsëri do referohesh tek shkrimin e zotit Malaj. Ne në radhë parë një duhet kaloj buxheti këtij viti. Presidenti duhet dekretoj urgjentisht buxhetin e 2011-s. Dhe pastaj të shikohen që ose ekziston vullneti dy forcave politike për të parë çfarë mund të ketë realokime fondesh. Jo duke hequr gjithë investimet, absolutisht jo, por duke parë çfarë mund të ketë realokime për këtë punë. Në radhë dytë, çfarë janë projektet të cilat gjën në 31 nëntor nuk janë tenderuar dhe besoj që ka projekte plot që nuk janë tenderuar, mendoj që duhet mbledh një komision ndërministror dhe të shikojë se çfarë fondesh do i kalojnë Shkodrës. Kjo për masa fa shkurtra. Masa fa gjata, ne duhet shikojmë ndoshta të bëjmë me detyrim siguracionet gjithë atyre banesave aty, sepse nuk ka pse paguajmë gjithë ne si taksa pagues për shumë familje aty që janë në zona ku nuk duhet ishin. Kushdo që ndërton shtëpi dhe kushdo që ka shtëpi aty, shteti ka forcën, përse duhet të jenë të dyja partitë politike, sepse nuk ka pse të merret kosto politike, të bëjnë siguracionin e shtëpive, të bëjnë siguracionin e gjës gjallë në mënyrë që mos vim prapë tumas i viti dhe themi shpërngulëm kaq ne kemi haru që jemi në kapitalizëm shteti detyron shteti detyron po them shteti detyron kushdo që tjetë shtet nuk ka rëndësi jeni ju jemi ne është i forcë e tretë shteti detyron të gjithë familjet të gjithë banorët e atyre zonave gjithë Shqipërisë që të sigurohen të kenë siguracion nga kushte jashtëzakonshme të kenë siguracion nga tërmeti dhe këto sepse po bëhet gjithnjë dhe më e rënd kosto për mbulimin e kësaj. Kosto aty, na ende nuk e dim sa është kosto. Unë nuk e di se kush është shkaku i asaj, dhe askush nuk e di sa është kosto. Nuk e dim sa është kosto herës parë.
Do vazhdojmë paguajmë. U idën disa shqetësime këtu, ndër të cilat ca gjëra që ndrojnë dhe ca gjëra që ndrojnë. Nga unë apo nga Lamja? Jo, nuk s'po duhet ta shtroj në sens polemik. Situata e ndërtimeve pa leje, deri ku zoti Lami dhe zoti Rasane kanë drejt. Ka pas zhvillime në territor të pakontrolluara. Për shembull, marrim rastin e fshatit Obot, i cili është zhvendosur i gjithi kur është ndërtuar kaskada e Drinit. Por ndërkohë, në 20 vjet tranzicion, aty është rindërtuar fshati i vjetit që është në fush, aty ku nuk do duhet ishte. Tani këto janë situata që janë të qëna, janë të dhëna. Do të zhvendosim gjithë popullatën, apo do të marrim masa mbrojtëse që edhe në këto zona që teorikisht nuk duhet ishin, të bëjmë të mundur të mos përmbyten. Unë besoj që më thjesht dhe më me pak kohë është bëjmë të dytën, pra të marrim masa që ujit mos shkojnë në këto nivele, në këto zona të fushës në Shkodrës. Qa është bërë për argjinaturat? Nuk është se nuk është bërë gjë për argjinaturat. Sigurisht nuk është bërë gjithçka që do të ishte e mundur për të përballuar situata të tilla, por situata të tilla nuk ka argjinatur që i përballon. Megjithatë është bërë shumë. Po t'i referohemi 4 viteve për statistikë tani, 2001-2005, nga PS janë investuar 125 milion lek për argjinaturat vetëm të në Shkodrë. Ndërkohë ne vajtur 5 fish më shumë, e vajtur 500 milion lek. Pa llogaritur këtu, po janë mjaftueshme. Pa llogaritur këtu, jo nuk janë mjaftueshme, thash vetë nuk janë mjaftueshme. Tani, çfarë ka nevojë për të tjera dhe çfarë po bëjmë? Ne bëmë një ndryshim më njëherë në buxhet, të cilën e propozuam seancën e miratimit të buxhetit dhe shtuam 1 miliard lek të reja të destinuara posaçërisht për argjinaturat e zonës së Shkodrës dhe të Nën Shkodrës, të cilave ju shtohen 2 projekte, nga cilat njëri është gati dhe do të fillojë procedura e tenderimit, që është bypassi i Shkodrës. Bypassi i qytetit ka qenë projekti i gatshëm. Mbas përmbytjes së janarit, zoti Berisha kërkoi që ky të modifikohej dhe të shërbente edhe si një argjinatur për qytetin për ta mbrojtur nga liçeni. Sepse nuk është i rrallë fenomeni që ka ndodhur këtë radhë që liçeni mbyt lagjet caktuara të qytetit. Atëherë rimodifikuam projektin dhe e kthyem në një rrugë që do të ketë të gjithë përbërësit e një rrugë urbane, por edhe rrugë tranziti, pra do të jetë një bypass, por do të jetë një rrugë urbane e gjelbruar për qytetin e Shkodrës, duke qenë se kalon shumë ngjitur me qytetin, dhe nga ana tjetër do të jetë një argjinatur që do ta mbrojë qytetin nga liçeni. Projekti është i përfunduar dhe do të fillojmë prokurimin më njëherë, është 3.4 miliard lek. Pra, këtij 1 miliard që do të përdoret për zonën e Shkodrës, i shtohen 3.4 miliard të reja. Nuk është se nuk është bërë asgjë për projektin e Bunës, por ju e thatë vetë që ai është një projekt ndërkufitar, që kërkon një marrëveshje dy paqeve me Malinezit, sepse është vi kufitare, nuk mund ndryrim ne në mënyrë të njëanshme aty, sikurse nuk mund ndryrim malazezët në mënyrë të njëanshme. Më së fundmi është gjetur dakordësia politike me qeverinë e Malinezit që të bëhet ndryrja në Bunë. Pse? Sepse këtë radhë ata patën po aq probleme sa ç'patëm ne. Biles në një hartë që po tregonte zoti Fevziu këtu mbrapa, dukesh i njëllat e përmbyrje dhe në Malzi. Dhe ata kanë nevojë ta bëjnë këtë ndryrje po aq sa ne. Ja ku është dhe kufirin darë. Nga ana tjetër janë 13 milion dollar zoti Fevziu të kontraktuara me Bankën Botërore për të ndryrë pikërisht në argjinaturat e zonës së Nën Shkodrës. Pra kemi 13 milion dollar plus 1 miliard që u shtuan nga buxheti plus 3.4 miliard që është bypassi, shkojmë në një vlerë mjaft të madhe të investimesh vetëm për të mbrojtur zonën e Shkodrës dhe të Nën Shkodrës nga përmbytjet. E fundi që do doja të thoja, edhe këto ndërhyrje, prap nuk do ta kenë zgjidhur përfundimisht problemin. Pse? Sepse nuk është rreziku i Shkodrës vetëm liçeni dhe Buna dhe Drini. Po. Në vitin 73, Shkodra është përmbytur nga Kiri dhe niveli i ujit qytet ka qenë të paktën 70 cm më i lartë se sot. Por ka ikur më shpejt, sepse ka tërhequr liçeni. Pra Shkodra ka dhe rreziku që vjen nga sipër, qytetit që vjen nga lumi i Kirit, që mbledh gjithë ujërat e Alpeve. Gjithsesi, do duhet që kjo ndërhyrje të jetë e koordinuar me faktorët vendorë në Shkodër dhe e koordinuar edhe me të gjithë faktorët ujorë që rrethojnë Shkodrën. Prandaj them unë që nuk është se s'është bërë, janë bërë shumë dhe po bëhen shumë, po që të bësh projekte e bypassit kërkohet kohë, që të bësh projekte thellimit të Bunës kërkohet kohë, nuk është se bëjmë të brenda 2 ditësh. Do doja sqaroj edhe një detaj tjetër, që më shpëtoj, që parë është politik, ju kërkoj ndjes zotërive se thashë s'do merrem me politik, po gjithkohës këtë punë ke bërë. Jo, zoti Paloka ka qenë ja kam borxh zotit Paloka se kanë ndërë Gedika Torovicës. Vizita që bëri zoti Rama në Torovicë ishte në fakt vizitë ke shtëpia e deputetit Doshi dhe me të thënë që është për ngjarje. Kjo nuk është, atëre më lejon të bëj vetëm një koment. Unë nuk e di ku kanë qenë dy deputetë PD sot. Unë nuk kam qenë në zonën e Veriut. Unë ndoqa
mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ku kryetari i Partisë Demokratike falenderoi deputetët e pozitës dhe të opozitës që janë ndodhur pranë, që janë ndodhur pranë, jo e kishte për gjithë. E kishte për gjithë, përmendi Dushën, përmendi dhe Veriun. Arben Imami ka qenë në Vosel. Shkodrës ke Arben Imami ka qenë në Vosel. Po mirë, atëherë bini dakord me njëri tjetër. Sot, kryetari i Partisë Demokratike falenderoi deputetët e pozitës dhe të opozitës për mbështetjen dhe për solidarizimin me banorët e zonave të përmbytura. Kështu që Sa falenderu ata që kanë qenë, jo ata që s'kanë qenë. ata që s'kanë qenë s'mund të falenderojnë, edhe deputetë të Unë thash për deputetët, zoti Rasani, thash kryetari i Partisë Socialiste erdhi ditën që doli dielli erdhi për ngjala. Këtë Nuk thash. është e vërtetë. Te historinë e ngjaleve këte keni kështu si koalicionte, që një e dy përmendin ngjalat. Si koalicion, një e dy Po kështu është e vërtetë, erdhi për ngjalet tani si. Do t'i kthejmë, besoj se Si të themi që erdhi për peshk. Unë mendoj që nuk ka shumë hapësirë për shumë humor, pa humor, po jo shumë, se është shumë serios problemi. Unë do t'i kthejmë asaj që thash në fillim, që mendoj që alternativa më e mirë do lind nga një hetim dhe një ekspertizë profesionistësh, sepse pastaj ekspertiza mund të ngrihet dhe do të ngrihet domosdoshmërisht në tribunat e politikës, por mendoj se rruga më e drejtë është të kalojë nga profesionistët, sepse politikanët i përgjigjëstrojnë koha shpejt, siç i ndodhi zotit Berisha që në arkun e 12 muajve përgjigjëstroi 100 vjeç, nuk është shaka ajo. Është zakoni i politikanëve që duke dashur domethënë që të justifikohet, thonë që kjo ndodh shumë rrallë, mirë, po kalojnë ditët. Do të them vetëm një gjë të vogël, që në muajin qershor është organizuar një takim me iniciativën e presidentit të Republikës Shqipërisë të Malit Zi në Malzi për menaxhimin e ujërave të qenit Shkodrës në nivel ekspertësh. Dhe s'ka pas asnjë deputet, asnjë zyrtar nga Shqipëria aty. Më ka bërë shumë përshtypje. Domethënë që statusi i dijes, domethënë është në mjerim Shqipëri. Domethënë kur jemi në periudha të qeta, dija përjashtohet, i mbivendoset militantizmi, ku di unë. Kështu që unë e nënvizoj me forcë, domethënë që kësaj radhe, jo një komision me ato që përmendi lame teknik që ngrihen e s'të ngrihen. Duhet studiohet kjo, domethënë unë jam dakord me ato që thotë Oldashin, se me sa njoh dhe unë nga ja përvoj modeste, ka disa ndërhyrje, por prapë se prapë, domethënë provën, as Oldashin nuk e ka, sepse duhet që kjo është shumë ndërlikuar. Kjo është Shkodra, sepse nuk është si në qytetet as në Prag, sepse kalon shpejt, përmbytja nga reshjet, këtu është atje dhe si mas dhënave, do të rrje dhe një 10 ditë, 7 dita, nuk e di sa. Dhe me thënë që uji, me gjithse nuk po bje shi, inshallah s'bje, në qëndron gjatë, dhe me thënë, është një përmbytje që qëndron disa javë që të largohet. Kështu që them, detyrimisht duhet që profesionistët të ndërtojnë një paket, në cilën duhet përfshihet sipas bindjes time. Drejtori mu përgjigj mu, tha që unë prodhoj energji, pastaj përmbytja s'është puna ime, unë e kuptoj atë. Po problemi është nëse, domethënë, regjimi klimatik, fasha klimatike ka ndryshuar në Shqipëri. Pra, tani kemi rreshje shumë më të mëdha, siç këmbgulni ju. Qoftë edhe duke referu këtë vit. Atëherë duhet ndryshojmë rregulloren e shkarkimeve me qëllim që nuk e thash atë që unë prodhoj energji dhe përmbytjes është puna ime. Kur të vije stina e shirave, basenet, sepse që kurse është privatizuar ose shëja, ti 63% e prodhon me dhënë ose shës. Është kështu? Apo jo? Që prodhon mbi te ti e shet dhe ti e në tundimi me shit, është legjitime. Nuk jam është legjitime, ti do të shesh dhe të dhimbset ujë. Do ta sqaroj, të dhimbset ujë. Do ta sqaroj. Të dhimbset ujë se do ta shesësh. Nëse unë duhet të shisja, të lutem. Nëse unë duhet vetëm të shisja. Do edhe të shesësh. Edhe dua të shes. Sigurisht kur jam mos i përqitur, nëse do të ishte kështu si thoni ju, atëherë gjatë gjithë korrikut, edhe gushtit, unë do kisha shit dhe do ishte në nivele shumë herë më të ulta. Por unë e thash në fillim, gjëja kryesore është sigurimi i energjisë për pjesën e konsumatorëve. Dhe ajo që kërkon shpërndarja është 4.5 miliard kilowattor, që është e barabartë, zoti Rasani e di mirë këtë, me prodhimin mesatar shumë vjeçar të kaskadës. Ky është përjashtimisht një vit. Ky është sepse nuk është prodhimi kaq i lartë. Nuk është vetëm nuk është vetëm do vite ti si politikant të thosh që ndodhi prap
Të lutem, prodhimi kaq i lartë nuk është vetëm në sajt të prurve të mëdha, por edhe në sajt të agregatëve që janë punë. A është e mundur, zoti ministër, të them zoti Sokol, që të fillohet me bunën? Domethënë nga përvoja modeste që kemi ne në Lezhë, domethënë ne bëm një projekt akademisë shkencave. Domethënë nuk e ka bë as teknik nivelit ulët as politikan. A është e mundur nëse ky është certifikuar me sa diun, që është një ndërhyrje e domosdoshme? A mund të fillohet me atë që të mos hallakatet? Do të sqaroj vetëm përpara se të përgjigjem pyetjes tuaja, do të bëj vetëm një plotësim atë që tha zoti Zeqa. Pa qenë ekspert i keshit, jam informuar për një pikë, që keshi nuk derdh kurrë, nuk shkakton kurrë shkarkime, në rast se nuk ka thyrje të protokolleve dhe rrezik për digat. Pra, bëjmë shkarkime atëherë ku nuk duam të rrezikojmë kaskanën, se ne nuk mund të bëjmë aventurizma, që të lejojmë kotat të kapërcejnë sipër dhe do vinim rrezik gjithë kaskanës. Kjo do ishte katastrofike, pastaj, por nuk flitet më vetëm për Shkodrën, por flitet për gjithë Shqipërisë. Askush të fakt. Pra, jo, sepse zoti Zoga e tha që e keni mendje për të shitur, nuk e keni mendje për të menaxhuar. Do të nuk është ashtu. Kurse për bunën, ka 2 vjet. Vetë keni thënë ju. Ka 2 vjet e gjysmë zoti Zoga. Por keni një vit që mburreni që shesim, nuk e kam shpjeguar këtë. Edhe shumë mirë, Sigurisht që shesin, por pa neglizhuar, zoti Zoga, ka një protokoll i cili respektohet rigorozisht sikur që tha drejtori. Megjithatë, na 63 bëhet 80 të dal tek buna. Se nuk janë kanone biblike apo kuranike ato norma që kemi vendosur, ata ndryshohen. Do ta shpjegoj këtë gjë. Ato normat që janë të vendosur në rregullore, sepse po i referoj disa herë zoti Zoga kësaj gjë. Ato normat që janë të vendosur, unë e thash në fillim, që ajo dig është ndërtuar dhe projektuar për të pritur dhe plota 9.000 metër kub në sekond. Pra, edhe atë që thash për Valbor në 2500, është parashikuar si rasti maksimal. Pra, ato janë të parashikuara në rregullore. Çfarë do të ndryshojë rregullore? Jo, në qoftë sepse unë do të shpjegoj tjetër. Prej një muaj, ministri Meta ka ngritur një grup nga specialistë që kanë hartuar këtë rregullore, nga ata që kanë më të gjatë, nga specialistët tjerë të Komitetit Digave, nga keshi, nga gjithë institucionet që përfshihen, për të riparë të rregullore. Dhe nga të gjitha diskutimet që ka aty, sepse duke ardhur fundi për ta kësaj, nga gjitha diskutimet që ka aty qëndron fakti që pjesa e nivelit të këtyre që janë të përcaktuara në rregullore, për shkarkimet apo të përmbajtjen e niveleve nuk duhet të ndryshojë. Atë ti përgjigjem zoti Zoga për pyetjen që bëri prej shumë shkurt me 2 fjalë. Jo, tirim sa të rregullores, më fal sekond, tirim sa të rregullores. Kjo rregullore duhet parë. Kjo rregullore është teknike ande vetëm të dytini. Sigurisht. Kjo rregullore nuk e di mas ne. Unë thashë nuk është, mirë, dakord. Kjo duhet parë. Nuk janë ato diga që kanë qenë para 20 vjetësh. Çfarë kanë ato diga? Urdhëro? Çfarë kanë ato diga? Ju dim shumë mirë, ka një projekt, po, i cili që rrit sigurinë e tyre dhe çfarë ka të bëjë me monitorimin e tyre. Absolutisht. Nuk ka të bëjë me bërtham me dikë. Urdhë? Vazhdon kjo rrjedhje në Fierës. Ka aluvione? As pak. Nëse, mos është shumë që nuk ka qenë në 2004, kanë ndryshuar. Sigurisht. Lutem se jam fund fare, se s'kam më. Është më shumë. Po, më fal. Atëherë pati një pyetje konkrete nga zoti Zoga, çfarë bëhet me projektin e bunës. Për 2 vjet e gjysmë, me iniciativë të Berishës, gjatë vizitës së tij Podgoricë, ju kërkua zyrtarisht qeverisë Malit Zi fillimi i projektit për thellëmin e bunës. Janë bërë negociata të gjata në gjitha nivelet politike dhe derisa kanë mbritur në nivelin e ministrive, besoj që do të kemi shumë shpejt kurorëzimin dhe fillimin e projektit të bunës, pra të hartimit të projektit, sepse buna duhet studiuar nga profesionistë të ujrave, nuk është një projekt që do të bëhet kaq kollaj. Do të ishte mirë që në të takimi që përmendi zoti Zoga që kanë iniciuar nga presidenti, kishte pas profesionist, po tani sa takimet bëhen kështu. Jo, profesionist ka pas, nuk ka pas zyrtar. Unë di atë që është në linjë zyrtare dhe që është komunikimi zyrtar, pastaj institucionet tjera, po qoftë edhe NGO që bëjnë takime, është pa mundur që digjet gjithçka. Zoti Zoga e tha urojmë vitin tjetër mos na thonit njëjtat gjëra. Ne dhe nuk besoj se ka në i fuqi apo shtet në botë që të pretendoj që të eliminoj fatkeqësitë natyrore. Sepse edhe nga mënyra si u bë debati këtu, duket sikur po të marrim ne ato masa, qoftë duke vënë ata njerëzit majt malit që thot tan lamja. Zvoglohet. Normal që do zvoglohet, po jo, sepse ne nuk jemi zoti
që të eliminojnë fatkeqësitë natyrore. Çfarë mund bëhet, do bëhet. Ato faktorët që u përmendën këtu janë. Njerëzit e zbritur sot banojnë njerëzit në vendet ku gjatë diktaturës rritej oriz, dhe jo më kohë të rritej oriz, sepse ishte gjithkohën në ujë. Por sigurisht ne jemi detyruar të zgjedhim edhe politika sociale dhe demografike të gjitha. Nuk mund t'i ngresh njerëzit tash ti hypesh mal prapë. Kjo është absurde. Kështu që as si fatalitet mund ta pranojmë Përmbytjet. Jo, nuk mund ta as si fatalitet jo. Sigurisht do merret masa. Po brenda kësaj periudhe as buna nuk mund të thellojë. Edhe sikur të ishte ra dakord me malin e zi, që ditën e parë që ndodhi fatkeqësia, nuk është kaq e lehtë thellоhet buna. Edhe si procedurë teknike. Edhe rritja e argjinaturave, duke parë këtë përmasa, aty nuk bëhet në fjalë për të ngritur argjinatura normale. Aty i bie të ngrihen diga. Si ajo e liçenit artificial këtu në Tiranë. Po që urojmë që mos ka ketë na një që të na japi, se ky është ndryshimi midis nesh, që juve ju hapin digat këtu në Tiranë, drejton kryetari juaj, kurse ne kemi fatkeqësi. Edhe pikë tjetër që opozita më fort ata që hapën digat e liçenit të shkuan në prokurori, kjo që ndodhi pjesë e paketës. Opozita zoti Zoga ka zoti Fevziu edhe një fjalë fundit. Opozita është forcuar me ju dhe me ngjelet se tjetë për këta tjerët. Shumë më e fortë përse ju... Spotet publicitare, pjesën e 3 do ndiqni përmbledhjet zhvillimeve të sotme në Shkodër. Natë në mirë dhe mirupafshim nga unë dhe të ftuarit, do shihemi sërish nesër mbrëmje. 6 ditë pas vërshimit masiv në lagjet dhe rrugët e qytetit të Shkodrës, uji ka dhënë shenjat e para të tërheqjes së tij. Zbutja e bunës ka bërë që niveli të bjerë rreth 15 cm, ndërsa tendenca është që uji të tërhiqet edhe përgjatë orëve në vijim dhe natës. Me gjithë rënien e ujit, shumë banor të lagjes Xhabie vijuan gjatë paradites evakuimin nga banesat në të cilat mund të shkohet vetëm me mjete lundruese. Unë ka shku deri në katë parë, unë rrinë katë katërt, jam të ikë se nuk mund të rrima, pa drita, pa uja, pa asisan. Unë jam vetëm, mu mja këthy të gjithat, më hinë edhe ato vetë ngrofë, në këtë mosh, qarë mund të banjë una? E njëjta panorami ishte edhe gjatë ditës së sotme edhe në lagjet e tjera të Shkodrës, ku më problematike situata duket të jetë në lagjen Salo Halili. Në disa pjesë uji shënon ende nivelet të larta, ndërsa është tërhequr në zonat më larg liçenit. Kjo lagje quhet lagja Salo Halili. Mund të vrehen edhe nëpër fasadat e mureve, mund të vrehet edhe trotuari i cili vetëm një natë më parë ka qenë pothuajse totalisht i mbuluar. Edhe harku i Bërdicës është çliruar nga pushteti i ujit. Punëtorët e mirëmbajtjes së rrugëve kanë nisur rehabilitimin e pjesëve të dëmtuara, ndërsa ka nisur edhe qarkullimin normal i automjeteve. Ndodhemi në harkun e Bërdicës këtu në Shkodër, vendi i cili vetëm 2 ditë më parë ka qenë i pakalueshëm për të gjitha mjetet. Evadimi i ujit ka qenë i menjëhershëm, duke hapur kështu edhe mundësinë për kalimin e të gjitha automjeteve në drejtim të Shkodrës. Me gjithë përmirësimin e motit edhe përgjatë mbrëmjes, uji vazhdon të mbajë të përmbytura rreth 14.000 hektarë tokë dhe 2.561 shtëpi në zonën e Nën Shkodrës. Vëmendja e ekipeve të emergjencës mbetet në komunën Dajç dhe Anamalit, në të cilat vijon evakuimi i banorëve dhe shpërndarja e ndihmave.